Zonja e zotrinj ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes, këtu na 2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kryeministri Rama njofton se nga 4 maj lehtësohet lëvizja brenda qyteteve si dhe do të hapet bloku i 3 i bizneseve. Javën e ardhshme Rama tha se do të vendoset edhe për shkolla dhe universitetet, si dhe brenda maj do të jetë gati plani turistik. Në botë çmimi i naftës ka rënë ndjeshëm, por në Shqipëri ai mbetet i lartë. Nga një vëzhgim në tregun e karburanteve rezulton se sot 1 litër nafte shitej me 158 lek dhe po në të njëjtën nivele edhe benzina. Sot në Shqipëri u konfirmuar 25 raste të reja me COVID-19. 17 prej të prekurve janë në Kruj dhe 8 në Kurbin, punonjës fasonerie, ndërkohë që prej fillimit e epidemisë në Shqipëri, Tirana sot nuk pati asnjë rast pozitiv me koronavirus. Për të folur për ngjarjet kryesore të ditës, unë do të kem në lidhje të drejtë për drejta reporteret tona në Korçë dhe Durrës, Iris Rezhdën dhe Litiona Dokun. Me to do të flasim për karantinimin e të riadësuarve dhe procedurat që po ndiqen, por ndërkohë gjatë këtij ditari special fjalën do ta ketë edhe mjeku epidemiolog Artan Simaku, ndërsa nuk do të mungojnë as komunikimet me mjek apo aktivist në për rajon dhe botë. Organizata botërore e shëndetit shton apelin përballë hapave që po ndërmarrin shtetet e prekura nga virusi pandemik. Drejtori i përgjithshëm i saj Tedros Ghebreyesus tha se përplasjet politike dhe heqja e shpejtë e masave kufizuese ndihmojnë për hapjen e COVID-19. Niveli i lartë i ndotjes së ajrit është një ndër shkaqet që në disa zona numri i vdekjeve nga virusi pandemik ka qenë më i lartë. Këto janë konstatimet e 2 studimeve të kryera së fundmi nga Universiteti i Harvard dhe ai i Sienës në qytetet ku ajri është më i ndotur. Për herë të parë që nga fillimi i epidemisë së koronavirusit, Tirana nuk ka asnjë rast të ri pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Të infektuar janë konfirmuar nga Kruja dhe Kurbini tashmë, të dyja këto vatra më të reja e koronavirusit në vendin tonë. Si fillim do të jedhim një sy shifrave të pasqyrës dhe situatës në vendin tonë, ku që prej fillimit të pandemisë dhe të përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, Tirana, pra kryeqyteti i cili sot, sipas raportimit zyrtar, nuk ka patur asnjë rast të ri, Tirana pra mban kryesimin nëpërmjet shifrave të gjithë kësaj situate në rang kombëtar për në të gjithë Shqipërinë. Jemi në 253 të infektuar në kryeqytet, 42 të tillë në Durrës, 4 në Rogozhin, 6 në Lushnjë, Fjeri me 36, një vatër e konsiderueshme në raport edhe me qytetet tjera, Elbasani me 16 të prekur, Kavaja me 9 të prekur, Korça me 19 të tillë, Vlora me 5, Shkodra me 99, e cila si renditje dhe si numër të infektuarish vjen fill pas kryeqytetit, Lezhë me 14, Berati me 2, Hasi me 13, Kruja me 20, Tropoja me 4, Puka me 5, Kuksi me 11, Mirdita me 3 të infektuar, Kurbini me 27 dhe Mallakastra me 1 të infektuar. Kjo është pasqyra në përditësimin e fundit nga task forca e shëndetësisë në të gjithë vendin tonë, qytet pas qyteti, pra në të gjitha qytetet ku janë shënuar zyrtarisht të prekur me koronavirus, por në lidhje me se çfarë ka raportuar Ministria e Shëndetësisë sot, më shumë detaje na i përcjell materialin vijim. Kruja dhe Kurbini janë vatrat më të reja të COVID-19-s. Pas prekjes së disa punonjësve të fasonerisë në këto 2 qytete, të tjera raste të afërm dhe persona kontaktit të tyre kanë rezultuar pozitiv. 25 infektuarit të rinj janë nga Kruja dhe Kurbini, ndërsa Tirana për herë të parë që nga fillimi i epidemisë, në 24 orët e fundit nuk ka asnjë rast të ri me koronavirus. Hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj, ku ka rezultuar 17 persona pozitiv, dhe në Kurbin ku kemi 8 raste të reja. Sot është dita e parë që nga fillimi i epidemisë që Tirana nuk ka asnjë rast të ri.
Deri në këto momente janë testuar 6.017 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 609 raste. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico tregon se situata është e qëndrueshme. Optimiste për të janë numri shtrimeve në spital dhe rritja të shëruarve. Pavarësisht luhatjes së numrave ditor të zbulimit të barcëve të virusit apo të smurëve të tij, situata është një lloj e kontrolluar. Treguesi i vërtet është numri të shtruarve në spitale që vazhdon të mbetet në shifra të qëndrueshme. Prej disa ditësh, numri i personave të shëruar nga COVID-19 e kalon atë të rasteve pozitive. Kjo tendencë tashmë vazhdon pa luhatje. Në 6 javë epidemi, rreth 60 mjek dhe infermier janë prekur nga COVID-19, por deri tani gjysma e tyre janë të shëruar. Mes 609 të infektuarve, ka fëmijë, gra shtatzan, punonjës të policisë dhe medias. Mirë, ne do të vijojmë të flasim me mjekët, epidemiologët për situatën nga koronavirusin në vendin tonë pas më shumë se rreth 5 javësh qëndrimi në izolim të gjithë duam të dimë se ku jemi, a ka kaluar më e keqja për vendin tonë. Dhe pikërisht për këto pyetje, shpresojmë të marrim një përgjigje në një komunikim të drejtë për drejtë me Artan Simakun, epidemiolog nga Instituti i Shëndetit Publik. Mirëmbrëma, zoti Simaku, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Doktor, sot në Kruj dhe Kurbin pati 25 raste të reja nga fasonerit. Çfarë mund të themi për këtë situatë, për këto shifra? Atëherë, ju pak më parë thatë që nëse ka bët një pyetje që nëse ka kaluar më e keqja apo jo. Dhe më e keqja sigurisht që ka kaluar dhe situata është optimiste. Kriteri i vlerësimit të ecurisë së epidemisë nuk varet nga rastet e reja që zbulohen në komunitet, në popullat. Po kriteri kryesor i vlerësimit janë rastet të cilët shtrohen në spital. Pra, rastet e rënda të cilët shtrohen në spital kanë ardhur në rënje dhe trendi i shërimit është shumë i lartë. Pra, më shumë se gjysma e pacientëve të shtruar janë shëruar dhe kanë dalë nga spitali. Dhe sa vjen e bie numri i rasteve të cilët kërkojnë shtrim në spital. Dihet që virusi qarkullon në popullat dhe shumica rreth 80% e njerëzve e kalojnë pa simptoma. Dhe kjo nuk është ndonjë gjë e paditur. Rastet në popullat do ketë dhe prandaj këshillohet që pavarësisht lehtësimit gradual të masave, nuk duhen relaksuar masat e mbrojtjes të distancimit fizik dhe distancimit social. Si dhe mbajtja e maskës, dorezave atëre kur duhet, pra dhe kujdesi lidhur me higjienën vetjake, larjen e shpeshtë të duarve dhe të masat e etiketës respiratore gjatë teshtitjes dhe kollitjes. Pra, pavarësisht se jemi në situatë optimiste, kujdesi duhet të jetë maksimal dhe kujdesi duhet të vazhdojë. Pra, ju, doktor Simaku, po thoni që për një vlerësim të situatës duhet shohim treguesin e personave të shtruar apo atyre që janë në gjendje të rëndë? Kriteri është numri i personave të cilët kanë nevojë për shtrim në spital. Ky është kriteri kryesor. Ndërkohë, sot në Tiranë nuk pati asnjë rast të ri të infektuar sipas raportimit që nga fillimi i epidemisë. Mund ta lexojmë si një shenjë pozitive këtë apo është thjesht një luhatje shifrash? Kjo është shenjë pozitive, por mendoj që në fazën që jemi është një luhatje shifras. Sepse virusi qarkullon akoma në popullat. Dhe derisa virusi qarkullon akoma në popullat, do kemi edhe në ditën e vijim një numër të vogël rastesh, e theksojmë një numër të vogël të qëndrueshëm rastesh të reja, deri në shuarjen natyrale të epidemisë. Theksojmë që shuarja e epidemisë duhet do vi në mënyrë graduale, pra një numër i qëndrueshëm dhe gjithë një në rënje ose me luhatje të vogla i rasteve të reja. Derisa mos të kemi më asnjë rast në qarkullim në popullat. Për të ndalur tek shifrat në total, si mund t'i lexojmë të dhënat që kemi deri tani, duke bërë një krahasim mes numrit të jetëve të humbura, të shtruarve dhe rasteve të konfirmuara? Çfarë mund të lexojmë deri tani? Absolutisht, shifrat janë një tregues i qartë që flasin vetë. Trendi i numrit të shëruarve është shumë i lartë. Pra, më shumë se gjysma e pacientëve të shtruar janë shëruar, kemi një numër minimal vdekjesh, fatkeqësisht, dhe këto
dihet ashtu si dhe nga gripi, edhe koronavirusi prek personat e moshës së tretë, të cilët kanë dhe më shumë sëmundje shoqëruese, të cilët janë më të riskuar. Dhe prandaj theksi është që karantinimi do vazhdoj i personave të kësaj grup moshe, pra të moshës së tretë, që kanë dhe më shumë sëmundje shoqëruese, dhe mbyllja e shkollave gjithashtu do vazhdoj, që janë masat kryesore të parandalimit të përhapjes së sëmundjes në popullat. Por siç tham pak më sipër që dhe pavarësisht masave lehtësuese, kujdesi duhet të vazhdojë. Nuk duhet të jemi neglizhent. Qartë, po lidhur me ato që ju thatë në nisje të bisedës sonë, pra që treguesi më i forti të gjithë panoramës në rang kombëtar është ai i personave të shtruar në spitale, apo ata që kanë nevojë për të shtruar në spital. Duke qenë edhe të mbetemi pak këtu, doktor, sa prej tyre të cilët aktualisht po mbahen në spitalet Covid, sa prej tyre janë të rrezikuar për jetën? Atëherë është një numër shumë i vogël, që këto shifra përditësohen për ditë, ashtu si në njoftimin e sotëm dhe në njoftimin e ditëve të mëparshme. Është një numër minimal, numri më minimal i mundshëm, gjithashtu dhe numri i vdekjeve është një numër minimal i mundshëm. Dhe fatmirësisht, ditë të fundit nuk kemi patur raste vdekje dhe shpresojmë që me masat që po merren mos të ketë as në ditët në vijim. A keni ju një vlerësim, çfarë impakti kanë dhënë masat e marra deri më tani? Atëherë, impakt absolut, do thoja, gjëja kryesore, thelbësore që për ecurinë shumë të mirë të epidemisë që kemi, është marrja e masave në kohën e duhur. Dhe e theksoj këtë që masat janë marrë në kohën e duhur, sepse në mungesën e një vaksine, edhe nëse masat merren më herët siç duhet, edhe nëse merren më vonë siç duhet, prodhojnë efekte negative. Kështu që masat fatmirësisht Shqipëria i ka marrë në kohën e duhur dhe prandaj gjithë ecuria e pandemisë ka qenë shumë normale dhe kështu do vazhdojë në normalitet deri në shuarjen e plotë të saj. Nga sa po ju dëgjojmë, doktor, ju vlerësoni se situata është vënë në kontroll? Absolutisht është në kontroll dhe në kontroll do jetë edhe në ditët në vijim. Theksojmë që Instituti i Shëndetit Publik dhe Ministria e Shëndetësisë kanë të gjithë eksperiencën dhe përvojën e duhur dhe trajnimet e duhura për përballimin me sukses të epidemisë, ashtu si dhe në pandeminë e vitit 2009-2010, edhe gjatë epidemive vjetore të gripit, kështu që nuk ka si vend për shqetësim në popullat, po vetëm për kujdes. Doktor Simaku, ndërkohë, në perceptimin e qytetarëve duket sikur më e keqja ka kaluar, çka edhe ju e thatë, pak a shumë në nisjet bisedës sonë. Pra, fusim këtu tek llogaria e madhe edhe hapjen e disa bizneseve, po fillimisht si shihni ju hapat e qeverisë? Keni ju një apel për qytetarët që u pan në fakt teksa vërshoni në rrugë këto ditë të fundit? Atëherë, kjo është shumë e drejtë. Apeli për qytetarët është zbatimi i distancimit fizik. Pra, distancimi fizik është thelbi i gjithë shkaje, thelbi i parandalimit të përhapjes së infeksionit. Pra, pavarësisht se masat janë lehtësuar dhe do vazhdojë dhe më tej lehtësimi, gjithnjë duke parë dhe dinamikën e zhvillimit, por qytetarët nuk duhet siç thash që të neglizhojnë masat. Distancimi fizik është mjeti thelbësor që kemi për parandalim. Mbajtja e maskave dhe dorezave në rastet kur duhet dhe zbatimi i higjienës të mirë vetjake. Pra, larja shpesh e duarve dhe masa mbrojtëse gjatë teshtitjes dhe gjatë kollitjes. Pra, kjo është thelbësore sepse mos mbajtja këtyre masave do sjellë vetëm zgjatjen e epidemisë. Pra, nuk është se parashikohet ndonjë trend dhe rikthim në rritje, por që mund të zgjatet pak më tepër koha e epidemisë. Ndërkohë ka patur edhe një apel nga shefi i OBSH-s, Gebreyesus, për të patur kujdes me planet e hapjes, siç ka thënë dhe ai, pasi ekziston rreziku për
për rikthimin e valve të dyta. Në fakt, ne i qëndrojmë në rang ekspertësh frikës, pra a ekziston frika në midis jush, pra ekspertëve të ISHP-s për një val të dytë në vjesht? Atëherë, fjalën frikë nuk do e përdorja, nuk është se nuk ekziston frikë, por që gjithsesi është një mundësi që duhet marrë në konsiderat. Dhe është marrë absolutisht në konsiderat. Prandaj theksohet që masat e distancimit fizik nuk duhet neglizhuar nga popullata. Sepse masat e lehtësimit të bizneseve e tjerë do jenë në përputhje dhe me ecurinë e epidemisë. Pra nëse ecuria vazhdon me këtë trend në rënje që kemi, atëherë dhe masat do vazhdojnë. Dhe masat do jenë analoge me ecurinë e epidemisë. Prandaj, sa më të kujdesëm të jenë qytetarët, të gjithë qytetarët, pa përjashtim, aq më e madhe do jetë mundësia dhe e lehtësimit dhe drejt të shkuarjes drejt fundit të epidemisë. Dua t'ju pyes për diçka tjetër, doktor Simako, dje në një bisedë me një nga homologët tuaj, doktor shqiptar dhe ai në Itali, zotëria solli një krahasim interesant në lidhje me SARS-in e 2003-2004 dhe me SARS-CoV-2-shin, që është tani dhe që ka shkaktuar pandemin. SARS-i parë lindi ose shpërtheu diku nga nëntori, njësoj si ky tani, dhe u shuhet vetë në qershor. A ka le të themi analiza që mendohet të na çojë në të njëjtën situatë në shuarin e vetë virusit në muajt e verës? Atëherë, ecuria e pandemisë është patjetër ka fillimin, ka arrin pikun dhe fillon trendi në rënje. Dhe absolutisht që epidemia do shkojë drejt shuarjes. Por gjithë thelbi është që drejt shuarjes të shkojë në mënyrë natyrale dhe pa mbigarkesë të sistemit shëndetësor dhe sidomos pa prekur moshat, grup moshë që është më e rrezikuar, që thamë është grup mosha e tretë. Dhe siç e theksova në fillim, grup mosha e tretë duhet të vazhdojë të qëndrojë në karantinë. Pra, nuk duhet të thyej karantinën derisa të mos të kemi qarkullim të virusit në popullat. Atëherë mund të kthehet në normalitet kjo grup moshë. Ndërsa moshat e tjera 80% e tyre e kalojnë në mënyrë shumë të lehtë ose edhe pa shenja. Pak minuta më herët, kryeministri bëri një dalje publike ku njoftoi dhe një plan të ri me masa lehtësuese drejt një rihapje edhe më të madhe. Mund ta quajmë ne këtë, doktor, një plan hapja apo skenar të ngjashëm me atë suedez? Shiko, nuk ka lidhje, çdo shtet ka specifikat e veta, ka dhe ecurin e vet të epidemisë. Suedia do që një përqasje tjetër pak të çuditshme, do thoja unë, që në fillim, ndërsa përqasja jonë është përqasja standarde e rekomanduar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Dhe eksperienca ka treguar që dhe shtetet të cilat e morën pak më me lehtësi në fillim, pa marrë masat e nevojshme, gjatë ecurisë, kur panë që nuk i donën parashikimet, atëherë filluan masat shtrënguese, karantinën e tjerë. Kështu që mendoj që nuk ka vend krahasimi me Suedin. Ndërkohë kemi muajt e verës përpara. Nga bisedat dhe komunikimet që ne kemi bërë me kolegë tuaj dhe zyrtarë të shëndetësisë, flitet se do të miratohet së shpejti strategjia e normalizimit, që do adresoj të paktën edhe atë që të paktën ditët e fundit ka patur një interes goxha të lartë, mënyra se si do të zhvillojnë pushimet apo plazhi, si do të jetë kjo, çfarë këshillash janë dhënë, çfarë mund të na thoni, disa detaje të cilat mendohet se mund të jenë në këtë strategji që do adresohet qytetarëve apo bizneseve? Atëherë, parashikohet që deri nga fundi i qershorit të jemi drejt fundit të epidemisë. Mirë, po kjo nuk do të thotë që duhet të vetë kënaqemi dhe që të ulim mbrojtjen. Dhe të ulim ato masa mbrojtëse. Dhe plazhi normalisht që do zhvillohet duke bajtur dhe duke respektuar ato distancat të cilat do përcaktohen nga komiteti i ekspertëve dhe sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë gjithashtu. Pra, edhe gjatë plazhit
prap duhet të jemi të kujdesshëm. Nuk duhet të jemi totalisht të relaksuar, por që duke patur parasysh këto rregulla dhe rekomandimet e duhura që do jepen në kohën e duhur hapasapi dhe duhet të zbatohen nga të gjithë qytetarët. Pra duhet të mësohemi me një mënyrë të re jetese, pra më të disiplinuar dhe më të kushtëzuar le ta quajmë. Më të përgjegjshme dhe më të përgjegjshme në komunitet. E qartë. Doktor Artan Simaku, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që datë. Faleminderit ju. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë ditar special kushtuar koronavirusit këtu në A2 CNN. Do të ecim me tema të tjera. Zhvillime emigrantët shqiptarë që u mbajtën 2 javë më parë për 4 ditë rresht në qell të hapur në zonën neutrale të doganat së Kapshticës kanë përfunduar periudhën e tyre të karantinimit. Mëngjesin e kësaj të marte, 35 prej tyre kanë dalë nga hoteli në Korçë duke u shpërndarë në përbanesa. Përfunduan karantinën 14 ditore, 35 shtetasi shqiptarë të cilët u mbajtën për 4 ditë në qell të hapur në zonën neutrale në doganën e Kapshticës, pasi fillimisht autoritetet refuzuan të lejonin kalimin e tyre, pasi ishin mbyllur kufit për shkak të pandemisë së koronavirusit. Disa prej emigrantëve shqiptarë që punonin punë sezonale në Greqi patën edhe probleme shëndetësore për shkak të qëndrimit jashtë në të ftohtë. Po vdesin njerëzit thoje, ka vetë temperaturë më në fund thoje. Ke kamët e poshtë ka çaj, veç me fal televizorin e asfilloj përgjigje thoj. Ne kemi ndenjur në dogan, kemi fletur në qell të hapur dhe për arsye që ishte shumë ftohtë dhe shumë ka marrë një ftojë atje. Por tani që rifituan të drejtën e daljes pas 14 ditësh karantinimi në një hotel në Korçë, ata nuk harrojnë të falenderojnë qeverinë dhe strukturat shëndetësore. Faleminderit qeverisë dhe Ministrisë të Shëndetësisë. Shumë faleminderit. Një fjali për shtetin i cili u la për 4 ditë me radhë të prisnin në pikën e kalimit kushtar të Kapshticës. Por falenderojmë shtetin të tërë me radhë. Ka i gabim beri që e mbajti popullin atje, fitëm në trotuar. Pagesat për qëndrimin dhe ushimin e tyre në hotel i pagoi Këshilli Koordinues i Diasporës. Këta ishin qytetarët e parë shqiptarë që përfunduan karantinën pas riatësimit mes shumë peripecive që nisën me bllokimin e tyre në pikën kufitare të Kapshticës, por të tjerë do të vijojnë të priten në këto hotele për një afat 14 ditor. Ne kemi në komunikim të drejt për drejt Iris Rezhdën, kolegen tonë në qytetin e Korçës, nga e cila do të mësojmë më shumë. Iris, mirëmbrëma, përshëndes. Çfarë mund ta thuash, si do të vijojë kjo procedurë dhe për sa qytetarë të tjerë bëhet fjalë? Po Arlind, ne që prej mëngjesit të sotëm kemi qëndruar pranë hotelit të parë ku u akomoduan personat e parë të cilët kaluan në pikën kufitare të Kapshticës, emigrantët të cilët pritën 4 ditë për të hyrë drejt tokës shqiptare dhe në kushte tejet ekstreme dhe tepër të vështira me mungesën e ushqimit po ashtu edhe të batanieve dhe të ngrohjes. Ndërkohë, ditën e sotme, 35 personat e parë të cilët u akomoduan në qytetin e Korçës kanë lënë hotelin dhe janë drejtuar me transport publik të siguruar nga vetë ata drejt qyteteve të tyre, kryesisht drejt Tiranës, Elbasanit, po ashtu edhe Librazhdit. Janë 26 persona të cilët u drejtuan drejt këtyre qyteteve, ndërkohë që pjesa tjetër e tyre kanë qenë pjesë e rrethit të Korçës dhe kanë shkuar me makina private të autorizuara nga policia e Korçës. Ndërkohë, nga informacionet që kemi marrë edhe pranë instancave përkatëse, na është thënë se ende vijon futja e emigrantëve në tokën shqiptare. Deri në momentin që ne flasim, janë shënuar rreth 170 emigrant në gjithë qarkun e Korçës, përfshirë këtu 3 hotele në Korçë, po ashtu edhe një hotel në qytetin e Pogradecit, ku janë shënuar 65 emigrant të cilët janë futur nga pika kufitare Kapshticës, po ashtu edhe nga pika kufitare e Qafthanës. Ndërkohë nga informacionet
na është bërë me dije se nga pika kufitare qaftanes kanë bëritur edhe një zonjë, një grua 7 zën dhe po shikohet mundësia që për të mos patur përkeqësim të gjendjes shëndetësore, ajo mund të dërgohet edhe në Durrës pranë banesës së saj për të mos patur më pas edhe përkeqësim të gjendjes shëndetësore. Ndërkohë, në hotelin ku unë jam pozicionuar, bëhet fjalë edhe për 12 persona të tjerë që kanë bëritur pas ditën e sotme dhe pritet që në ditët në vijim të ketë edhe persona të tjerë. Po ashtu problem për sa i përket pagesave, mbetet ana ekonomike, vështirësitë ekonomike që shumica prej këtyre emigrantëve kanë hasur në këto ditë. Ajo çka ata duan është një ndihmë nga shteti për të siguruar të paktën akomodimin dhe fjetjen në hotel. Për sa i përket ushqimit, në Bashkinë e Pogradecit është ajo që ka vendosur të mbuloj pjesën e ushqimit për personat që janë akomoduar në hotelin e Pogradecit dhe ndërkohë ka edhe biznese në qytetin e Korçës që po bëjnë furnizimin me ushqime të shumicës emigrantëve të cilët qëndrojnë në Korçë. Ndërkohë, Iris, ndalemi pak tek të prekurit në Korçë nga koronavirusi që në total janë 19 persona. Avion hetimi epidemiologjik? Po Arlind, vion hetimi epidemiologjik nga ana e Drejtorisë së Shëndetit Publik. Ne kemi mundur të bisedojmë edhe me drejtuesit e kësaj drejtorie. Tashmë është një javë që nuk ka asnjë rast të ri të shënuar në qytetin e Korçës. Dhe ndërkohë, nga 19 persona janë 16 të shëruar, të cilët kanë lënë spitalin dhe janë të gjithë në banesat e tyre. Po ashtu edhe 3 personat e tjerë të mbetur, pra që janë ende të pashëruar, presin rezultatet e fundit të tamponit që ju anë kryer. Ndërkohë, janë rreth 15 tampona në një javë që ne flasim, pra në 7 ditët e fundit që prej rastit të fundit që ne kemi shfaqur me koronavirus, dhe ndërkohë vijojnë ende edhe tamponime të personave të dyshuar. Megjithatë, situata në qytetin e Korçës mbetet e qetë dhe normale, përderisa nuk ka dhe raste të tjera. Ajo çka mbetet një lajm i mirë është se ende Pogradeci, Erseka dhe Devolli nuk ka asnjë rast të shënuar. Dhe ndërkohë vijon puna edhe nga ana e Drejtorisë së Shëndetit Publik, po ashtu edhe nga Spitali i Korçës, për të parë nëse do të ketë persona që mund të dyshohen me koronavirus. Iris Reshda, të falenderoj për këtë pasqyrë të situatës dhe jo vetëm, mësuam se çfarë ka ndodhur dhe çfarë pritet ndodh me të riadesuarit në qytetin e Korçës, qytet nga i cili do të zhvendosemi në Durrës për të biseduar atje me kolegen ton Elitiona Doko, sërish lidhur me riadesimet. Elitiona, mirëmbrëma, atëherë zona e plazhit në Durrës prej disa ditësh është kthyer në një nga bazat më të mëdha të karantinimit personave të riadesuar në vendin tonë ditët e fundit. Si paraqitet aktualisht situata atje? Çfarë ke mësuar? Përshëndetje nga Durrësi, në fakt që prej datës 18, ashtu si kundër është bërë me dije nga instancat shtetërore, Durrësi dhe plazhi në zonën e Shkëmbit Kavajës është kthyer në një prej vendeve me numër më të madh të karantinuarve dhe konkretisht deri më tani janë rreth 514 qytetarë shqiptar të riadesuar dhe cilët janë akomoduar në këto qendra hoteliere. Është një proces në fakt që po vijon edhe në momentet që flasim, pas ditën e sotme pritet mbërritja e avionit nga Franca, i cili po ashtu do të sjellë rreth 130 shtetas shqiptar që do t'i drejtohen më pas edhe hoteleve në këtë zonë të përcaktuara nga qeveria si vendet ku do të kryhet dhe procesi i tyre i karantinimit rreth 14 ditë qëndrimi në to. Për më tepër detaje ju ftojmë të ndjekim edhe materialin e përgatitur. Që prej 18 prillit, qeveria shqiptare nisi procesin e riadesimit të qytetarëve shqiptar dhe akomodimit të tyre në njësitë hoteliere në Durrës. Deri më tani janë rreth 514 persona të riadesuar të akomoduar në 14 hotele. Qindra qytetarë shqiptar ndodhen tashmë të izoluar në njësitë hoteliere të përcaktuara nga instancat shtetërore. Aktualisht në plazhin e Durrësit janë në funksion të plot rreth 14 subjekte që do të shërbejnë për procesin e riadesimit të kryer nga qeveria shqiptare. Nga ana e strukturave të Bashkisë së Durrësit është mbikëqyrur përgatitja e infrastrukturës, ndërsa kriteret mbi të cilat janë përzgjedhur këto hotele
kanë qenë përgjegjësia e qeverisë qendrore. Kjo është një kompetencë e Ministrisë të Turizmit dhe Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, e cila ka dhe në monitorim hotelet. Një pjesë hoteleve janë po hotelet cilët i kanë tregu gatishmëri dhe përgjatë tërmetit, dhe ashtu sikur ju keni parë në kronikat ndryshme, kushtet në hotele kanë qenë shumë të mira, për e njëjta procedurë po zbatohet tashmë edhe për sa i përket pjesës së Covidit. Tek përzgjedhja e hoteleve, bashkia nuk ka pasur absolutisht asnjë rol. Por, përse nuk u përfshi shtëpia e pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në këtë proces? Marrjen e këtij vendimi ka pasur pushteti qendror, absolutisht. Bashkia nuk ka absolutisht asnjë rol, sepse dhe si institucion ato në varësi janë të Ministrisë së Mbrojtjes apo Ministrisë së Brendshme dhe nuk janë pjesë e bashkisë. Ndërkohë, hotelet ku qëndrojnë aktualisht të riadesuarit mbahen në mbikëqyrjen e forcave ushtarake dhe ato të shëndetësisë, të cilët nuk lejojnë daljen e asnjë prej të karantinuarve. Plotësimi i nevojave të tyre kryhet nga stafi i hotelit, i cili gjithashtu është i karantinuar brenda ambienteve të këtij hoteli. Një pjesë e tyre po, kryesisht personeli i cili është në shërbim, që do thotë janë kamarierët, ata janë të akomoduar këtu në hotel dhe nuk lëvizin, përveç se zyrës administratës çfarë është që duhet lëvizi, por që nuk ka kontakt drejt për drejt me personat e akomoduar. Ndërsa personeli, kamarierët janë të akomoduar në ambientet tona për momentin. Por, pavarësisht masave dhe menaxhimit të situatës nga strukturat shtetërore, qytetarët e izoluar nuk shprehen të kënaqur me këtë proces. Brunilda Isufi, një prej të riadesuarve, pohon ekskluzivisht për aty CNN se ka munguar kontrolli shëndetësor. Tani kjo kritik nuk është për faktin që ne nuk I kemi kushtet në hotel, por siç e shikoni ndodhemi brenda në këtë dhomë. Pas një lloj problematike shëndeti për sa ne ndjehemi, sepse nuk kemi bërë asnjë lloj vizite, nuk na kanë bërë asnjë lloj vizite, pra nuk ka ardhur asnjë mjek që ne na testoj se si ndjehemi, apo të na bëjnë një tampon për të parë kushtet tona të shëndetit. Të riadesuarit kërkojnë që të bëhen testet në mënyrë që ata që rezultojnë negativ nga COVID-19 të lejohen të shkojnë në banesat e tyre. Kërkesë kjo që në kushtet e pandemisë botërore duket e parealizueshme. Elitiona, flasim pak edhe për të prekurit në Kruj, ku sot u konfirmuan 17 raste të reja. Çfarë mund të themi për personat e prekur? Si janë infektuar ata? Në fakt, Arlind, situata sa I takon në rang qarku, duket disi problematike në bashkinë e Krujës, ashtu si kundër e thatë ju, ku sot është evidentuar dhe identifikuar një numër shumë I lartë të qytetarësh të prekur të simbartës të COVID-19. Kryesisht janë vatra që kanë shërbyer dhe që kanë qenë në funksion konkretisht të fasoneri, por janë disa vatra aktive që përbën një rrezik evident për hapje edhe me të gjerë, dhe në tilla kushte vijon edhe gjurmimi epidemiologjik për identifikimin e personave të tjerë të kontaktit. Konkretisht, në rang qarku, deri më tani janë kryer 523 testime, nga cilët ka rezultuar pozitiv 82 persona, konkretisht 40 në bashkinë e Krujës dhe 42 të tjerë në bashkinë e Durrësit. Situata paraqitet në rang qarku, si kundër theksova, 38 persona aktualisht rezultojnë pozitiv, 5 prej cilëve ndodhen për mjekim në spitalin infektiv në Tiranë, 4 të tjerë ndodhen në terapi intensive, ndërsa 29 persona aktualisht duket se janë të karantinuar dhe janë të izoluar në banesat e tyre respektive. Si kundër e thash, problematika aktuale e qarkut të Durrësit mbetet dhe vatër më e nxehtë sa I takon përhapjes dhe problematikave mbetet bashkia e Krujës, ku është zhvendosur edhe vëmendja më e madhe edhe strukturave policore, të cilët në këtë kuadër bëjnë edhe evidentimin e fasonerive apo subjekteve që me urdhrin e ri të qeverisë aktualisht rezultojnë dhe vijojnë të hapura. 5 fasoneri janë mbyllur ditën e sotme, kjo edhe në kuadër të masave të shtuara nga ana policisë, por edhe nga ana e vetë pronarëve të këtyre bizneseve që shohin problematikën edhe më prezente aty. Po Arlind. Elitiona Doko, unë të falenderoj për këtë pasqyrë dhe informacionet që na solle. Në Shkodrën, ku numërohen rreth 100 persona të infektuar, situata paraqitet e vështirë, pasi mes të prekurve janë edhe personeli shëndetësor, por edhe forcat e policisë. Por krahas masave të cilat kanë filluar të lehtësohen, nevojitet dhe ndërgjegjësimi I qytetarëve, I cili me sa duket ka filluar të ndihet mes shkodranëve. Nisi pikërisht me respektimin e traditave për hapje e virusit pandemik në Shkodër.
Numri i personave të prekur në kryeqendrën e Veriut nga 2 fillimisht shkoi në rreth 100, duke e kthyer këtë qytet në të parin në listën e qyteteve të prekur për numër banorësh. Për numër popullsie është qarku i parë në skallë republike dhe kjo është ajo çfarë na shqetëson gjithëve dhe duhet na imponojë të gjithëve pa përjashtim për te dasive, përkatësive, ngjyrimeve, çdo elementi tjetër për bërë maksimumin brenda përgjegjësive tona të gjithë secilit, duke koordinuar përpjekjet e përbashkëta për të ndihmuar në trajtimin dhe në parandalimin e situatës. Situata është e vështirë sepse sidomos ditët e fundit, dhe po flas për javën e fundit, 10 ditët e fundit, jemi në kushtet e një rritjeje të konsiderueshme të numrit të rezultuar pozitiv në Spitalin Rajonal të Shkodrës dhe në strukturat e policisë. Por në djepin e kulturës nuk ishim vetëm masat ato që mund të qetësonin situatën, por dhe ndërgjegjësimi qytetar. Bëj apel të kendurim, sikurse shumica e qytetarëve ka pasur deri tani. Është shumë e rëndësishme të ruhet distancimi shoqëror, është shumë e rëndësishme të kemi kujdes nga përhapja e koronës këtu në qytetin e Shkodrës. Shkodra ka ditë jo vetëm me zbatuar rregullat, po ka ditë edhe me kundërshtu, por sot nuk është momenti me kundërshtu rregullat. Sot është momenti të tregojmë të durueshëm, të ruajmë distancimin shoqëror dhe të kemi kujdes për veten, për prindërit tanë dhe ju student dashur për gjysherit tuaj. Unë me çapashit është rruks, nuk është se njerëzit janë dy me dalë ashtu si kanë dalë, janë i fije matë për majtën. Na kene natyrën me kanë për majtën kur dona? Se ka fajnë shteti, mardja. Nasë majmë rregull, kjo është e keqe. A beson se do të sensibilizohen me në fund? Po. Dikur do të gjajmë menda. Ka nisur të martën lëvrimi i bonusit prej 40.000 lekësh për 176.000 individ, pavarësisht hapjes graduale të bizneseve, qytetarët e përfshirë në paketën e dytë do të përfitojnë këtë pagë edhe nëse rikthehen në punë. Në kategoritë që përfitojnë, përfshihen edhe 10.000 punonjës në sektorin e turizmit. Prej ditës së martë të gjithë përfituesit e paketës së dytë ekonomike do të marrin bonusin prej 40.000 lekësh. Janë në total 176.000 individ që përfitojnë këtë pagë, pavarësisht se qeveria ka vendosur hapjen graduale të bizneseve dhe rikthimin në punë të punonjësve. Aplikimi për të përfituar ndihmën financiare do të kryhet nga vetë subjektet që do të plotësojnë të dhënat e detajuara të punonjësve të tyre. Të punësuarit që figurojnë në më shumë se një listë pagesë do të mund të marrin vetëm një pagë prej 40.000 lekë. Për individet që nuk ka një llogari personale bankare, mund të përdorin të dhënat e hapura për qëllime të biznesit. Në mungesë të kësaj të fundit, duhet të paraqiten pranë bankave të nivelit të dytë për hapjen e një llogarie të re. Sa i përket kategorive që mund të përfitojnë nga kjo ndihmë financiare, përfshihen 10.000 punonjës në sektorin e turizmit, 66.000 punonjës që janë larguar apo pezulluar të biznesit të madh, si dhe 100.000 punonjës në bizneset e vogla që nuk u përfshin në paketën e parë. Ky bonus është parashikuar të jepet vetëm një herë për të gjithë këto individ. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka paralajmëruar se sektorët më të prekur të ekonomisë si pasojë e pandemisë do të jenë turizmi dhe transporti. 2 ditë më herët, Ministri i Turizmit Blendi Klosi thanë këtu në A2 se këtë vit do të bëhen pushime, megjithatë ka ende shumë pikpyetje për mënyrën se si do të zhvillohen ato, por si do të përballen hotelet dhe operatorët turistik këtë sezon me pandeminë. Kemi Zak Topuzin në lidhje të drejtë për drejtë, kreun e sektorit të hotelerisë në shoqatën e turizmit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Topuzi, kur flasim për sezonin turistik na vjen mendje fillimisht periudha 3 mujore, ajo nga qershori deri në gusht, por në fakt hotelet në Shqipëri funksionojnë gjatë gjithë vitit. Si e ka ndikuar pandemia sektorin e hotelerisë në Shqipëri deri më tani? Deri tani pothuajse është pezulluar aktiviteti i hoteleve, pasi janë bllokuar lëvizjet, janë bllokuar kufit, janë bllokuar kufit e kontinenteve, janë bllokuar rrugët detare, ujore, toksore dhe të gjitha llojet e mënyrës të lëvizjeve. Janë bllokuar bizneset, kështu që hotelet pothuajse të gjithë 99.9% në të gjithë botën janë mbyllur. Sigurisht në pas masave që kanë marrë
dhe rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Kjo si rrjedhoi ka çuar edhe në heqjen nga punat të punonjësve, apo jo? Sa punonjës janë shkarkuar gjatë kësaj periudhe? Është industria, siç e thatë ju, më e prekur dhe sinjali kryesor që në fillimin e pandemisë ka qenë të ruhet sektori i turizmit dhe udhëtimeve, pasi është sektori më delikat i cili është motori i ekonomisë, por sigurisht që edhe prodhon dhe mban ekuilibrin e ekonomive dhe bizneseve të tjera. Sektori i turizmit ka 93.000 punonjës direkt, nga këto rreth 43.000 janë punonjës hotelesh, cilët për thënë vërtetën fillonin në pjesa më e madhe, gati 80%, fillojnë në muajin prill deri në muajin fund të muajit shtator dhe mesi muajit tetor. Në këtë periudhë ishin rreth 15.000-17.000 punonjës hoteli dhe si rezultati i vështirësive gati 10.000 punonjës u larguan nga puna, pasi hoteli e ka të pamundur pagën e tyre, pasi është një nga kostot kryesore, gati 32 deri në 42% e të gjithë të ardhurave. Kjo ka bërë që qeveria në fakt të mendojë për këtë sektor, sipas dhe rekomandimeve ndërkombëtare dhe Organizatës Botërore të Turizmit, po dhe Këshillit të Evropës, dhe paketa e dytë përfshiu sektorin e turizmit, gati 10.000 punonjës që kanë dalë nga puna, por të paktën me sa është kuptuar, nesër do të operojnë, mund të përfshin edhe punonjësit e tjerë të cilët kanë ndetur faktikisht në punë, por janë pa punë. Pra, pavarësisht se është hapur dhe është lejuar lëvizja dhe funksionimi i hoteleve, është e pamundur përderisa nuk ka asnjë mënyrë është kufizimi ende tek qytetarët, e qartë. Ndërkohë, zoti Topuzi, duke përfituar 3 muajt e verës, a ka një përllogaritje ose një kërkesë bazë nga hoteleria, sa punonjës janë të nevojshëm për muajt e verës? Nëse mund të na bëni ndërkohë edhe një krahasim në raport me një vit më parë, sa kanë qenë të punësuar? Në muajt e verës në periudhën pikë janë 43.000 punonjës direkt. Ndërkohë pastaj skema bën gati 47% e gjithë punonjësve të vendit të angazhohen me turizmin në mënyrë indirekte. Ne po ndjekim me vëmendje, për thënë vërtetën, zhvillimet dhe rekomandimet që japin Organizata Botërore e Turizmit, ata pothuajse dhe strukturat e tjera shitse dhe menaxhuese, dhe jemi në lidhje të vazhdueshme me ta. Këshillat dhe rekomandimet janë të tilla. Po të bësh një bilanc, pra në 3 deri në 6 muajt e ardhshëm, mendohet, nga pyetësori ka dalë që vetëm 10 deri në 12% e turistëve apo individëve mendojnë se mund të lëvizin me mënyrën klasike me avion ose me tragete dhe me kroçera. Kështu që 60% e këtyre mund të lëvizin me mjetet e tyre dhe gati 40% e tyre preferojnë të lëvizin nëpër qendra po themi kurative apo parqe kombëtare. Pra, shansi është që ne të shfrytëzojmë kushtet për 60% e njerëzve të cilët mendojnë se këto muaj mund të lëvizin për një arsye apo një tjetër. Ne po përgatitemi për gjithë llojet e skenarëve. Skenari më i keq kur mund të detyrohemi të bëjmë vetëm turizëm të brendshëm dhe skenari më i mirë kur mund të lëvizet brenda zonës Ballkanit. Dhe kjo është një, po themi, një lëvizje interesante, pasi gati 55 deri në 60% e të gjithë turistëve vinë nga kjo zonë. Dhe pothuajse 80% e turistëve që vinë në Shqipëri vinë me rrugë me mjetet e tyre. Për këtë po përgatitemi, sigurisht jemi duke u marrë me standardet dhe kemi ngritur një grup task force që po bashkëpunon me ministrinë për të bërë të qartë standardet në cilën do të zhvillohet ky lloj turizmi, se për thënë vërtetën është një turizëm specifik dhe ndoshta do të ketë shumë ndryshime nga çdo lloj pushimi tjetër deri tani. Këtë vit, zoti Topuzi, po flitet tek ndërhyrja në infrastrukturë, pra do të jetë ajo specifika e këtij sezoni, pra dhe bashkëtesa me pandeminë, të paktën gjatë muajve në vijim. Kam bërë sektori hotelerisë në Shqipëri, ka bërë vetë një përgatitje apo është ende në pritje të direktivave zyrtare nga autoritetet? Ne jemi në pritje, pra ne si shoqatë jemi
jemi të angazhuar në shoqatën ballkanike të hoteleve dhe restoranteve, e cila është në skemën e përgjithshme të Organizatës Botërore të Turizmit dhe Udhëtimit dhe po presim udhëzimet. Këtë javë ne jemi duke u marrë me detaje, sepse as bota nuk e di se çfarë do të ndodhi, janë gjithë supozime, gjithë mendojnë se duhet hapet shpejto, po ka dhe një skenar negativ I cili flitet thotë që deri në muajin shtator Schengeni ose Europa do të mbyllë kufit. Ky është skenari më I keq që ne po përgatitemi me turizmin vendas dhe sigurisht do jetë pak e vështirë. Pra standardet janë, sigurisht kapaciteti do të jetë jo më shumë se 30-40% e hotelit, pra distancimi, ulja në për restorante do të bëjë të pamundur që gjithë kapaciteti I hotelit të jetë I mbushur me turistë, një pjesë duhet përdoret për personelin, pra personeli duhet karantinohet, pra ka një sër të panjohurash të cilat për thënë vërtetën ne po interesohemi për t'i bërë gati. Pra është një situatë e vështirë që ndoshta ndodhet një javë ose 10 ditë, sepse një nga pikat më të rëndësishme pastaj është dhe mënyra e lëvizjes njerëzve, pra flasim për bllokim të lëvizjes dhe nuk mund të kesh turizëm kur ti duhet marrësh leje për të qarkulluar qoftë edhe nga një qytet në qytetin tjetër. Në parim këtë të fundit, në fakt 2 ditë më herët kemi patur ministrin e turizmit këtu, pra leje, po marrim një shembull për plazh apo diçka të ngjashme, nuk do të ketë, është një spekulim I cili ka marrë më shumë vëmendje se ç'duhet, ka thënë zoti Klosi. Megjithatë për detajet që ju përmendët zoti Topuzi, ne kemi biseduar dhe me specialist në Institutin e Shëndetit Publik dhe jemi në pritje të paktën dhe ne për të njohur me atë që është cilësuar si strategjia e normalizimit dhe që do diktoj ndërhyrjet në infrastrukturë apo përshtatjet që ju përmendët pak më herët, a do të përkthehen dhe këto në kosto, janë gati hotelet për të përballur me këtë? Sigurisht këto janë në kosto dhe prandaj ne kemi ngritur një grup task forces në bashkëpunim me ekspertë të turizmit, duke na ndihmuar dhe organizatat që gjermane Gizi dhe ekspertë të tjerë të jashtëm për të bërë një panoramë të përgjithshme pasi është hera e parë që do ndodh kjo. Duke marrë dhe eksperiencën italiane dhe ata akoma nuk e kanë ndarë përfundimisht se si do të jetë një plazh, pra plazhi ndarë me xhama, me plasmas në për tavolina, nuk besoj se do ketë interes. Pra njerëzit shkojnë për t'u relaksuar, jo për t'u stresuar më tepër, sepse ky krijon dhe një opinion negativ, pra kur ti je I ndarë me xhama nga njëri tjetri. Pra, po mendojmë variante më pozitive. Sigurisht do kosto dhe mendojmë se paketa e dytë e Rama ku bëhet fjalë edhe për kredi do të jetë domosdoshme për hotelet, pasi përveç kostove në paga, në shërbim, do të ketë nevojë edhe për rikonstruksione të shpejta dhe masa të tjera higjienike nga më të ndryshmet. Pra është një situatë e cila po monitorohet në vazhdimsi dhe ne shpresojmë që turizmi të mos vdesë këto muaj, se ndryshe do të jetë një katastrofë, pasi flasim për një turizëm sezonal. Shqipëria 80-75% të turizmit e zhvillon në 3-4 muajt e verës dhe gjithë kjo industri është e përgatitur për të pasur një sezon dhe nëse ky sezon do dështojë dhe do jenë skenarët më të qinj, do të jetë një problem shumë I madh, pastaj industria do të kërkojë subvencione për të mbijetuar, pasi nuk ka asnjë lloj mundësie me kostot që ka të mbijetojë. Janë duke falimentuar hotele, zinxhir hotelesh nga 50 hotele në gjithë botën. Greqia parashikon 1 në 2 hotele të falimentojë, parashikon zinxhiri I paketave, po themi gati 30-40% të kompanive ajrore mendohet se mund të falimentojnë, pra nuk do t'i shpëtojnë dot kësaj katraure si mund ta quash, dhe kjo do prisë gjithë zinxhirin e pagesave, pasi mos harrojmë që një pjesë e mirë e njerëzve kanë bërë prenotime dhe ju ka mbetur thjesht një letër, një bonus në dorë, I cili mund shfrytëzohet verë, po mund shfrytëzohet edhe verën tjetër. Të paktën kështu janë tradativat me shoqëritë
e rëndësishme, domethënë me partnerë ndërkombëtar. Pra bëhet fjalë deri në muajin gusht nuk ka, deri në muajin qershor nuk ka asnjë lloj mënyre mundësie për të dalë me një ofertë apo jo? Për të dalë me oferta jashtë, për arsye se janë anulluar të gjitha, thjesht duhet të marrin masa për të përdorur turizmin e vendit apo turizmin rajonal në rast se do hapen rrugët dhe pastaj po tjesë do ketë një skenar pozitiv siç mendohet dhe siç po flitet në vendin tonë po dhe në Itali, do të ketë ndoshta një përmirësim të dukshëm. Megjithatë, rekomandimet dua t'ju pyes për le të themi një analizë, nëse mund ta keni kryer këtë gjë. Ka një masë shqiptarësh që vit pas viti, të paktën duke marrë në konsiderat nga 2019 e më herët, kanë pushuar në Greqi, në Turqi apo nëpërmjet paketave turistike në vende të tjera, qoftë edhe të rajonit por edhe më larg. A mendohet të jetë kjo masë qytetarësh si një zbutës të turizmit dhe goditjes që ai mund të marrë në këtë sezon, pra një le të themi që mund të luajë rolin e një stabilizuesi të asaj grope që krijohet në vitet e tjera? Sigurisht kjo është një flasim për një situatë që nuk do të ketë lëvizje jashtë Shqipërisë. Ne po përgatitemi për këtë situatë, grupet tona të punës po punojnë për paketa full board dhe sepse Shqipëria ka një specifikit, pra jo shumë pak njësi akomoduese përdorin paketat full board për shumë arsye dhe do të mundohemi, jemi duke punuar dhe brenda javës që vjen, nga mesi i javës që vjen, ne do dalim me paketat plota, sepse rekomandimi bazë që bëhet në botë nga ekspertët, nga trajnimet që po bëjmë është mos bë biznes, po mos u zhduk. Pra gjithë problemi është që pavarësisht se mund të mos fitosh, por duhet ta vazhdosh biznesin, duhet bësh reklam, duhet mos zhdukesh nga sajtet dhe Shqipëria dhe sigurisht një nga gjërat më të rëndësishme është që Shqipëria mos zhduket nga skena e tregut dhe javën që vjen, bires nga fundi i kësaj jave, ne kemi një takim me ministrin për të propozuar atij që fondet e AKT-s, Agjencisë Kombëtare të Turizmit, të cilat janë disponibël për arsye se Shqipëria nuk merr dot më pjesë në përpanajire, janë bllokuar gjithë mundësitë për këtë vit, të përdoren për të bërë spote publicitare për Shqipërinë në rajon dhe në Shqipëri dhe për të angazhuar pushteti lokal i cili është shumë i rëndësishëm në këtë rast, jo të jetë indiferent si deri tani, po të angazhohet maksimalisht për të ndihmuar biznesin e turizmit, për ndihmuar dhe ekonominë e qyteteve të tyre. Megjithatë kjo është në varësi të hapjes ose jo të kufive, apo jo? Sigurisht, po ky hap është një hap që duhet marrë sepse si më thënë nëpërmjet posteve dhe reklamave, njerëzit do të rikujtohen në këtë kohë pandemie që dëgjojnë nga mëngjesi deri në darkë, si kush u smur, sa u shpëtuan, si duhet të përdorësh maska apo jo. Pra duhet që dhe shtypi të përdori më shumë spote publicitare. Ju falenderoj ju si televizion që jepni vazhdimisht programe sensibilizuese, po edhe vendet ndryshme të botës për ta qetësuar çik tensionin. Njerëzit janë gjithë të stresuar, por është e mira që AKT-ja ti përdori këto fonde që ka për panajire, ti përdori për të bërë reklam për Shqipërinë, të paktën brenda Shqipërisë dhe të kenë mundësi që njerëzit marrin informacion më të plotë për vendet në të cilat mund të lëvizin. Zoti Topuzi, përpara se të ndahemi, sepse edhe kohën që kemi në dispozicion e kemi me limite, pra përveç fondeve të AKT-s, a shihni si zgjidhje dhe garancinë sovrane që ka thënë qeveria, ku bizneset mund të marrin kredi me garantor shtetin, e shihni këtë si një masë ndihmëse, sa ju ndihmon ajo? Kredia sovrane në variantin të paketës Rama është e mirëpritur për industrinë, pasi ju thash që industria turistike duke qenë në kolaps total dhe duke pasur një zinxhir. Pra një produkt turistik ka shumë zinxhire, ka restorantin, hotelin, transportin, avionin, një kompleksitet dhe ky zinxhir do të falimentoj pjesërisht ose është anulluar pjesërisht dhe ka nevojë për likuiditete.
Pra për të likuiduar faturat cilat janë anulluar, ne vazhdojmë për ditë të kthejmë të ardhurat të cilat ose paketat të cilat janë prenotuar nga individ të ndryshëm apo kompani dhe kanë pra industria turistike ka nevojë për këtë paketë për të përdorur për likuiditet dhe për të përmirësuar standardet që do të duhet të vendosim ne mbasi të jenë miratuar dhe standardet, po themi higjienike që duhet përdorë një hotel. Pra mos harrojmë se janë kushte shumë specifike dhe ulin kapacitetin e hotelit me gati 30 deri në 40%. Pra ti do të përdorësh të njëjtat fonde, do kesh 40% më pak të ardhura. E qartë. Zoti Topuzi, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe uroj për një sezon sa më optimal duke marrë parasysh kushtet. Faleminderit dhe ju. Mirë, të nderuar shikues, ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Ju kujtoj që pas pak do të mbetemi në temën e turizmit dhe në qytetet e tjera do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë kryetarin e Bashkisë së Vlorës, zotin Ditari. Pas pak. Jemi sërish në transmetim në këtë pjesë të dytë të ditarit special kushtuar situatës, pandemisë dhe koronavirusit në vendin tonë, por jo vetëm edhe mëngjerë, siç thash pak më herët përpara se të shkonim në momentet e publicitetit. Do të flasim për qytetet e tjera të Shqipërisë dhe ne pak minuta më herët e nisëm bisedën dhe i kushtuam minuta impaktit që do të ketë pandemia në sektorin e turizmit. Vlora është një ndër qytetet me kontributet më të mëdha në ekonomi dhe në turizmin shqiptar, por këtë vit ky sektor, sipas specialistëve dhe organizmave ndërkombëtare, do të marrë goditje për shkak të pandemisë, edhe pse me saktësi ende nuk dihet se në çfarë mase. Ju thash edhe më herët që kemi në komunikim të drejtë për drejtë kreun e Bashkisë së Vlorës, zotin Dritan Leli, i cili është në këtë komunikim me ne për të biseduar dhe për të kuptuar se çfarë e pret Vlorën të paktën në 3 muajt e verës në bashkëjetesë me pandeminë. Zoti Leli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe faleminderit shumë për ftesën. Duket se në Vlorë jeni në një situatë më se pozitive me 5 infektuar në total. A ka ardhur kjo si pasojë e respektimit masave nga qytetarët apo ka faktorë të tjerë që kanë luajtur rol të rëndësishëm në të gjithë situatën? Çfarë mund të na thoni? Për të dhënë një përgjigje precize për një pyetje të tillë, sigurisht do të duhen studime të forta dhe gjithë planshe. Megjithatë, ajo që duhet të them është që vlen për të respektuar korrektesa e qytetarëve të Vlorës të gjitha ditët e karantinës, e sistemit shëndetësor që ka ndjekur të gjithë veprimtarinë e shpërndarjes së mjekëve dhe kujdesin për të sëmurët që kanë shfaqur problematika me COVID-19, sigurisht përpjekjet e jashtëzakonshme të policisë së shtetit, policisë bashkiake, të punojësve të Bashkisë Vlorës që kanë qenë në territor duke u kujdesur pafund për higjienën, për disinfektimin e ambienteve të përbashkëta, pra është një kompleksitet faktorësh që ka sjellë në këtë gjë dhe absolutisht ngelet për të vlerësuar pafund puna e specialistëve që janë në vijën e parë të frontit dhe udhëheqja dhe menaxhimi i shkëlqyer që është bërë situatës së COVID-19 në gjithë territorin e Shqipërisë në përkujdesjen e qeverisë shqiptare nga Ministria e Shëndetësisë dhe gjithë specialistët që janë përpjekur për të bëjnë maksimumin në mënyrë që të jemi në një situatë të tillë. Sigurisht është një shifër që unë do doja të ishte 0, po sigurisht dhe në vlerat 5 persona është një shifër që t'i jep kurajo për të pretenduar që ne në muajt në vazhdim të kemi një afrim të normalitetit dhe një rritje dhe shpresë për të pasur një sezon turistik i cili me shpresë duhet të fillojë nga fillimi qershori deri në fund të gushtit. Çfarë masash janë marrë nga bashkia në Vlorë, zoti Leli? Në Tiranë, për shembull, mund të japim shembull që është dashur ndërhyrja edhe Bashkisë së kryeqytetit përtej masave që janë diktuar nga autoritetet qendrore. Atëherë, sigurisht, masat e autoriteteve qendrore kanë qenë në bashkërendim të punës me bashkitë dhe me të gjitha institucionet e tjera lokale në të gjithë Shqipërinë dhe unë duhet ta përmend këtë si një gjë shumë pozitive, ku mbështetja ka qenë gjithplanshe dhe do thoshja prezente në çdo pjesë të territorit. Ajo që ka ndërmarrë Bashkia Vlorës absolutisht ka qenë pjesa e dezinfektimit të territorit që në ditët e para në ndër bashkitë e para, do të thosha në gjithë Shqipërinë. Ka qenë prioritet maksimal i imi si kryetar bashkie bashkë me stafin e Bashkisë Vlorës, që kanë qenë një armatë e tërë njerëzish të cilët kanë qenë në territor për dezinfektimin e rrugëve dhe të gjitha hapësirave publike të trotuareve aty ku ka pasur fluks më të madh njerëzish. Ajo që ka qenë e rëndësishme ka qenë pjesa e distancimit social, të cilën dua ta ristheksoj, pavarësisht situatës pozitive dhe hapjes graduale dhe largimit nga situata nga gjendja e karantinës, ajo që është shumë e rëndësishme
e them këtë jo vetëm si kryetar bashkie, por mbi të gjitha si mjek, është shumë e rëndësishme distancimi social, pra mbajtja e distancës së njerëzve me njëri tjetrin. Dhe kjo është në ato element që duhet t'i kujtojmë pavarësisht se në kujtesën tonë shpeshherë ngelen pak nga ato situatat e vështira që kalojmë dhe gjithmonë shikojmë nga e mira, shikojmë ditët me diell, kërkojmë të shijojmë plazhe dhe kjo unë shpresoj fort që do të ndodhë, por pavarësisht kësaj ne duhet të përpiqemi. Për sa i përket punës në lidhje me sektorin e turizmit, që është dhe argumenti i rëndësishëm i bisedës tuaj, që ndoqa një pjesë edhe me të ftuarin përpara meje, është Bashkia e Vlorës i filloi këtë vit përgatitjet për sezonin turistik si asnjëherë tjetër që në ditët e para të janarit, kontaktet me menaxhuesit e plazheve, menaxhuesit e hoteleve, menaxhusit e njësive të shërbimit në të gjithë territorin e Bashkisë Vlorës filloi që në janar. Ne kemi qenë pastaj në fillim të këtij viti në panairin e Leçës, që është një panair nga më të rëndësishmit të turizmit për të promovuar Bashkinë e Vlorës, që ndjem një sukses të jashtëzakonshëm, një kuriozitet shumë të madh, dhe që në ditët e këtij panairi të rëndësishëm do të u lidhen kontrata, u krijua një bashkëpunim shumë pozitiv. Por megjithatë, zoti Leli, në muajin janar që ju po përmendni nuk ka qenë kjo situatë, jemi në pandemi, pra çfarë do të ndodhë këtë vit? Jemi tërësisht në një situatë tjetër. Askush nuk mund të imagjinonte në janar dhe në shkurt që ne përpiqeshim të promovonim Vlorën dhe vlerat e saj dhe në vende të tjera për të pasur një ofertë turistike sa më të plot në sezonin që vjen. Tani jemi 2 muaj më mbas dhe jemi për komplet një situatë tjetër kur flasim për një luftë dhe për mbijetesë të qenies njerëzore në këtë situatë pandemie botërore. Pra, dhe tani jemi në prill, në maj, qershor, janë 2 muaj të tjerë, në të cilën nuk mund të parashikojmë dot se si do të shkojnë gjërat, megjithatë në skenarët më optimist, duke u nisur nga situata e menaxhimit të gjithë territorit të Shqipërisë dhe situata në vendet fqinj, jemi duke shpresuar gjithë së bashku që qershori të gjejë një situatë më të qetë dhe më pozitive për të pasur turizëm. Gjatë këtyre muajve, pavarësisht situatës së karantinës, punojësit e Bashkisë Vlorës kanë qenë në territor duke u marrë që nga përgatitja të gjitha hapësirave publike, përgatitja e plazheve, ndërkohë që shumë njerëz më shkruanin, "Ore, ne jemi të karantinuar, si ka mundësi që ju vazhdoni punoni plazhin, rregulloni hapësirat e rërës që shfrytëzohen për plazh, lulishtet janë mbjell vetëm në muajin e fundit janë mbjell rreth 28.000 rënj, bimë dhe shkure në të gjithë hapësirat e qytetit." Pra, ne kemi vazhduar punën tona sikur çdo gjë ka qenë normalisht. E qartë, këtë vit zoti Leli do të ketë një hapje zyrtare, besoj kjo gjë ka gjasa të mos ndodh apo jo? Të sezonit. Do ta doja shumë, por më duket se është shumë shpejt që të ndodhim dhe të lejojmë grumbullime masive. Pavarësisht se aktivitetet që kishim parashikuar që të organizonin për hapjen e sezonit turistik ishin disa për 10 ditë të tëra që do të kishin promovim të Vlorës dhe të vlerave të saj për territorin e Shqipërisë dhe jo vetëm. Tani jemi në një situatë tjetër ku duhet kalkulojmë çdo gjë në bazë të asaj që është duke ndodhur aktualisht. Kontaktet e mia janë me operatorët turistik janë të herpashershme, pothuajse çdo ditë jam në kontakt me ta për të pasur prezent për problematikat që ata shfaqin. Shumë prej tyre janë në rikonstruksion hotelesh, disa tjerë po përshtasin strukturat dhe kishte tentativa që në këto ditët e Pashkës për t'u shërbyer klientëve ushqimin në dhomë, duke i prenotuar klientët në oraret e mbritjeve në hotel që të mos përplasen me klientë të tjerë. Do të thënë çdo gjë është duke u përgatitur dhe duke u menduar. Në fund fare biznesi është ai që ka nuhatje më të madhe për t'u përshtatur sfidave që i shfaqen përballë dhe absolutisht ne jemi ata që duhet i suportojmë në çdo zgjidhje që ata propozojnë për t'u qenë pranë dhe për t'i bërë që ta kalojmë së bashku këtë situatë kaq të vështirë. Ju po thoni që operatorët dhe hotelet në Vlorë janë të gatshme, pra janë të gati për të dalë me një ofertë të shëndetshme, sepse kjo është kryesorja në gjithë këtë situatë, nëse do duhet ndërhyrja në infrastrukturë për të respektuar higjienën dhe distancimin social, apo jo? Pa tjetër po, ajo që në radhë të parë do vinë rekomandimet nga Ministria e Turizmit, nga paketa që do të nxjerrë qeveria shqiptare në koordinim me të gjitha bashkitë bregdetare që kanë turizmin e verës si prioritet. Ajo që është e rëndësishme dhe që vlen për të theksuar për sa i përket territorit të Bashkisë Vlorës, unë ndjej që këtu ka një akomodim perfekt të numrit të njësive hoteliere dhe të numrit
të shtretërve të shpërndarë në territorin e Bashkisë Vlorës dhe vija e gjatë bregdetarën e saj. Pra nëse do kemi, nuk është nevoja që të vendosim ato ndarjet që shikoj që më duken nga ndonjëherë të çuditshme me mure plastik ose xhami midis një shezlloni dhe një tjetri, besoj që në territorin e Bashkisë Vlorës vija e gjatë bregdetare duke filluar që nga Grykderdhi e Vjosës deri në Orikum, në plazhet e Sazanit, të Karabrunit dhe në çdo pjesë tjetër të territorit, në fund fare ka të mundur këtë distancimin social. Pra familjet mund të shkojnë pa qenë nevoja, pa pasur frikën që do të gjejnë në një plazh dyndje të jashtëzakonshme. Ajo që unë shpresoj është që të kemi një rënje dhe që Kristina e Verës të ndikojë në uljen e virozës, të kemi shpresë që të përmirësohet situata dhe të mund të kalojmë në normalitet. Megjithatë, mbyllja e kufive, problematika e mosardhjes së turistëve të huaj. Nuk e di si do të shkojë puna me Italinë, do të ketë hapje apo lëvizje të qoftë edhe me traget për të ardhur në Vlorë. Të gjitha këto janë gjëra që duhet të shikojmë hap pas hapi dhe të vlerësojmë në kohën e dur dhe në momentin e dur. Ajo që është e rëndësishme dhe që unë jam duke u marrë personalisht, sot kam komunikuar me presidentin e Dhomës Tregtisë të Vlorës, me cilin kemi përcaktuar një paketë ndihmëse që Bashkia e Vlorës ka përgatitur bashkë me administratën dhe unë personalisht për ta çuar që të votohet në Këshillin Bashkiak për të ulur taksën e ndikimit në taksën e mjediseve që hotelet, këto njësitë e shërbimit marrin nga Bashkia e Vlorës, pra këto sipërfaqet e përbashkëta, qoftë në lungomare, qoftë në pjesët e tjera të qytetit, duke përfshirë muajin mars, prill, maj dhe do të fusim edhe qershorin, nuk do t'ju marrim taks për hapësirat publike të zëna, e para sepse këtë muajin e fundit ato nuk kanë punuar as pak, do shikojmë se si do shkojnë në ditët në vazhdim, po dhe në muajin qershor që ne pretendojmë që ato të hapen. Në çfarë mase lehtëson bizneset kjo zëvendëli? Në këtë rast ne nuk do t'ju marrim. Çfarë bare financiare ju heq? Sa shpenzime ju hiqni? Është taksa që marrim SPL, është hapësia e përbashkët, që në fakt është një trotuar i qytetit në cilën ne ja japim bizneset dhe ato e përdorin si hapësirë, për siç është shembulli Lungomares. Gjithë pjesa e hapësirave para lokaleve që janë të mbushur me karige dhe me tavolina, për këto 4 muaj do të jetë taksa zero. Ndërkohë që për hotelet gjithashtu kemi diskutuar së fundmi që të kemi një zhvendosje qoftë të pagesës së taksës, e cila do të paguaj, ishte detyruar të paguar në datën 20 prill. Ne kemi rënë dakord me që të zhvendoset në 50% të saj në datën 20 korrik dhe në 50% tjetër në datën 20 tetor. Pra jemi duke krijuar një hapësirë të tillë, ndërkohë që në fillesat e veta për këtë vit për të favorizuar turizmin, unë kam ndërmarrë një vendimarrje bashkë me administratën e Bashkisë Vlorës që është votuar në Këshillin Bashkiak me një ulje në 30% që është mundësia jonë të taksës për objekte turistike dhe njëkohësisht për njësitë turistike në të gjithë territorin e Bashkisë Vlorës. Dhe kjo është pararendur në mënyrë që ne të favorizonim turizmin. Gjithashtu kemi parë sot bashkë me presidentin e Dhomës së Tregtisë uljen me 30% të taksës së pastrimit që hotelet e qytetit paguajnë. Nëse paguajnë për shembull 10.000 lekë në vit për çdo dhomë hoteli, do të paguajnë 7.000 lekë të vjetra në vit. Të gjitha këto masa do ja propozoni Këshillit Bashkiak për miratim. Po, ne i kemi bërë gati, vendimarrja thuajse është konsoliduar sot me presidentin e Dhomës Tregtisë, do të kalojmë dhe në një etapë tjetër konsultimi që besoj do të bëhet ditën e premte, në të cilën do të paraqisim paketën e plot me të gjitha bizneset, por sigurisht jemi duke koordinuar punën tonë me qeverinë shqiptare, me Ministrinë e Turizmit dhe me të gjithë task forcën dhe me kryetarët e bashkive në të gjithë Shqipërinë, në mënyrë që paketat mund të kenë iniciativa lokale, por që të jenë të gjitha në një unison për t'ju qenë sa më pranë bizneseve, sidomos bizneseve të turizmit. Megjithatë, duket se të paktën operatorët turistik kanë nevojë për një ndërhyrje më të fortë. Vërtet është miratuar një paketë financiare nga qeveria, ofrohet një ndihmë aty ku pjesë mund bëhen dhe aktorët e turizmit. Po, a është e mjaftueshme, zoti Leli, dhe a keni ju informacione ose a jeni në diskutime me qeverinë, duke qenë se Vlora është një vatër e fortë e turizmit dhe ekonomisë shqiptare? Do të ketë një paket tjetër në maj apo në vazhdim që do adresoj më shumë sektorin turistik apo hotelerin? Atëherë diskutimet dhe bashkëpunimi me qeverinë për problematikat që ka shfaqur kjo situatë ka qenë, mos të them, për çdo orë të ditës dhe gjatë gjithë ditëve të kësaj situate. Absolutisht është në vlerësimin e të gjithëve që të bashkëndojmë punën për të qenë sa më pranë bizneseve të turizmit. Që ti marrësh vendimarrje të tilla në një moment si ky është sigurisht shumë komplekse dhe absolutisht problematikat që bizneset kanë
janë gjithmonë të ndryshme nga një biznes në tjetrin. Ajo që është e rëndësishme për ne është që të referojmë, dhe te kemi bërë në bashkëpunim me operatorët turistik të qytetit, të referojmë problematikat që ata shfaqin për të zgjidhur rast pas rasti problematikën që mbartet, ose për të pasur një paket të plot për të cilën jam i bindur që Ministria e Turizmit është duke bashkëpunuar me Ministrinë e Financave për të gjetur zgjidhjen më të mirë në bazë të mundësive që të shfaqen në situata të tilla. Zoti Leli, përpara se të ndajemi dhe për të respektuar minutazhin që kemi në dispozicion, a keni një parashikim në gjithë këtë situatë? Sa mendoni, sa vizitor mendoni se do të ketë Vlora këtë vit, turist? Sa mendoni, një shifër të parafort? Shiko, unë përgjithsisht jam natyrë optimiste dhe shpresoj fort që Vlora të kapi parametra pozitiv të ekonomisë të turizmit në këtë sezon, do të thosha më të çuditshmin, sepse jeta njerëzore nuk ka kohë që nuk ka parë situata të tilla, dhe sidomos në vitet e modernizmit. Por jemi përballë një situate e cila para 2 muajsh as mendoj që do flitet dhe do të flisni në kushte të tilla që një kryetar bashkie do të ishte në shtëpi dhe ndryshe do isha në studio bashkë me ju për të diskutuar për gjëra të tjera për turizmin, ndërkohë që jemi të distancuar dhe krijojmë situata të tilla ku njerëzit dalin në rrugë me maskë dhe me doreza. Megjithatë, është pjesë e jetës njerëzore të kalosh pak ditë pushime me familjen ose për të shkuar diku. Unë shpresoj që destinacioni turistik i viteve të fundit trendi ka qenë Vlora dhe ngelem besim plot që Vlora do të jetë përsëri trendi këtij viti, qoftë edhe me turizëm të brendshëm, sepse njësitë hoteliere të vogla, të shpërndara në mënyrë racionale, do të thosha, për gjatë gjithë vizë bregdetare të qytetit, shtrirja e hapësirave të mëdha publike, sheshet pafund që qyteti ka, vija bregdetare e gjerë e rikonstruktuar totalisht së fundmi, janë të gjitha premisa pozitive për të pasur një fluks turistik të pranueshëm në të gjithë muajt e sezonit turistik në Vlorë. Dhe unë ngelem shpresë plot dhe besim plot që diçka pozitive do të ndodhë. Megjithatë, kjo e gjitha do të varet nga ne. Sot qeveria shqiptare është më e relaksuar për sa i përket masave dhe problematikave, që të kemi një sezon turistik të suksesshëm. Ajo që unë ju kam kërkuar sot qytetarëve të Vlorës dhe kërkoj nëpërmjet jush të gjithë atyre që na ndjekin, është të respektojmë distancimin social, që mos kemi një rritje të kurvës përsëri dhe të përballemi me situata që mjekësia do jetë prioritet dhe do lërë në rresht të dytë turizmin, duhet që patjetër të respektojmë distancimin social për të mos pasur përhapje të Covid-19-s. Pra, të kalojmë mjekësinë në plan të dytë dhe të nxjerrim turizmin në plan të parë. Dhe ajo është në fund fare në dorën tonë, në dorën e qytetarëve shqiptar, kudo ku ata ndodhen dhe të mënjanojnë lëvizjet e panevojshme dhe kontaktet e panevojshme me njëri tjetrin. Zoti Dritan Leli, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Edhe unë ju falenderoj juve. Ndërkohë, i rikthemi krujës, nderuar shikues, të cilën e prekëm dhe në hyrje të hapësirës sonë informative, ku 17 raste të reja kanë kthyer këtë qytet në një nga vatrat e nxehta të pandemisë. Rastet u regjistruan në disa nga fasoneritë e bashkisë, por edhe pse disa prej tyre u mbyllën, numri i prekurve me Covid-19 u rrit sërish. Julian Kasapi ka qenë atje sot dhe ne do të ndjekim një material të përgatitur nga kolegu. Kruja është qyteti tjetër i cili u shtua hartës së zonave të nxehta që u prekën nga Covid-19. Vetëm në 24 orët e fundit, 17 raste e quan numrin total në 40 persona të infektuar. Bashkia e Krujës në fazën e parë të mbylljes ishte relativisht me një numër të ullët të prekurish, vetëm një vatër familjare në njësinë administrative Thoman, prej 5 të infektuarish, të cilët momentalisht janë të shëruar, por në javën e 2 muajit prill ne patëm një vatër të re, fatkeqësisht në një biznes fason, të cilët në Bashkinë e Krujës janë rreth 30 bizneset të kësaj natyre, dhe që përbën një rrezik të shtuar për sa i përket mundësisë përhapjes infeksionit, për shkak të kushteve të punës të cilët të biznese kanë. Dhe momentalisht kemi rreth 40 infektuar në gjithë territorin e Bashkisë Krujë, ku rreth 30 prej tyre i përkasin pikërisht punojësve të këtyre bizneseve fason. Situata është akoma më e vështirë kur në Drejtorinë e Shëndetit Publik të Krujës ka vetëm 8 epidemiolog nga 27 bluza të bardha në këtë qendër,
e për pasojë bën akoma më të vështirë dhe gjurmimin e rasteve të reja. Masat e Bashkisë Krujë në kuadër të luftës përbashkët kundër përhapjes virusit, në bashkëpunim me institucione tjera, siç është Njësia Vendore e Shëndetit Publik, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor, Komisariati i Policisë Krujë, jemi në terren çdo ditë për të bërë sa më mundur minimizimin e përhapjes virusit. Kemi marrë masa për mbylljen e 2 tregjeve në 2 qytetet tona, Krujë, Fushë Krujë. Kemi marrë masa për kontrollin më të mirë të territorit për sa i përket vendgrumbullimeve në fashat e lejuara të orarit. Por pandemia ka prekur dhe turizmin e këtij qyteti. Përpos numrit në rritje të qytetarëve të cilët janë prekur nga pandemia Covid-19, ajo që e ka prekur më shumë Krujën është mungesa e turistëve dhe përpasoi mbyllja e të gjithë pazarit të vjetër. Ajo është ndjerë shumë, me thënë drejtën, sepse ne kemi 2 muzeet e Krujës, bashkë me pazarin karakteristik, i cili përbëhet nga rreth 140 subjekte të cilat operojnë të pazar, të cilat janë të mbyllura, totalisht mbyllura, por edhe sikur ato të hapen, prapë do jetë shumë e vështirë rekuperimi për një kohë të shkurtër, sepse mungesa e turistëve të bëjë që ato prapë të mos funksionojnë. Edhe është një dëm goxha i lartë për ekonominë e qytetit. Vatret e infektimit u kthyen fabrikat e fasonerisë, por qytetarët, disa prej të cilëve punojnë aty, shprehen se po ruajnë distancat. Kruja gjithmonë ka qenë në qetë. Absolutisht nuk lëvizin, edhe Kruja ka shumë frikë. Nga këta gjona që kanë dalë, për këta dhe e mbledh. Po çfarë bëjmë të shesë mbyllin ato? Duhet t'jap urdhër ai si është. Duhet t'jap urdhër Edi Rama. Na kanë vu edhe hasho dezinfektues, edhe largena, me maska, doreza. S'kam frikë, duhet të ruhesh, por ujtë vetën nuk ke pse ke frikë. Në Krujë dhe Fushë Krujë operojnë gjithsej 19 fabrika fasonerie. 6 prej tyre u mbyllën për shkak se nuk respektuan kushtet e higjienës apo dhe të punës. Por ajo që mbetet problematike është se 3 punëtorë të këtyre fasonerive të mbyllura, të cilat u kthyen në vatra të infektimit, nuk kanë respektuar kushtet e vetë karantinimit dhe nuk u gjendën nga policia në banesat e tyre. Për këtë ata u gjobitën me nga 700.000 lekë secili. Për aty CNN nga Kruja, Jul Kasapi. Kryeministri Rama njoftoi rihapjen graduale të disa sektorëve të tjerë të ekonomisë dhe rritje të fashës orare të lëvizjes për qytetarët. Ndryshimet do të rinisin nga java që vjen, ndërsa në datën 4 maj rinis edhe lëvizja brenda qyteteve. Rama e la të hapur ndërkohë rinisje në procesit mësimor si dhe aktiviteteve të turizmit. Por në atë parë se cili prej nesh, se cili prej jush... Ekonomia shqiptare do të rrisë kapacitetin e saj duke nisur nga java që vjen, ndërsa lëvizja e lire e qytetarëve nis nga 4 maj. Kështu shpreh kryeministri Edi Rama, i cili theksoi se bizneset që përfshihen në bllokun e tretë do të duhet të aplikojnë te Albania. Javën e ardhshme ne do ta rrisim orarin e daljes në pazar. Do të hapim edhe rrugët ndërqytetëse për shërbimet taksi, për të lehtësuar sadopak njerëz që kanë nevojë të lëvizin se kanë mbetur andej, kanë mbetur këtej, nga i qytet tjetër. Dhe nga e hëna 4 maj, do ta lehtësojmë shumë lëvizjen brenda qyteteve. Qoftë me këmbë, qoftë me makinë, po ashtu do të hapim edhe bllokun e tretë të bizneseve. Ndërkaq, Rama e la të hapur mundësinë e rifillimit të procesit mësimor dhe hapjen e sezonit turistik. Deri i fillim javën tjetër do të kemi një vendim për shkollat dhe universitetet. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Deri sot që flasim, harroheni Suedin, vetëm Danimarka i ka hapur shkollat. Do ta kemi dhe ne planin ton për turizmin brenda majit. Shpresoj brenda gjysmës së parë të majit, duke parë gjithmonë me vëmendje dinamikën e epidemisë, sepse është shëndeti mbi të gjitha.
Kryeministri dha edhe një sqarim për pagat e luftës, si dhe faljen e tatim fitimit. Sot ka shkuar në 52.000 numri atyre që kanë përfituar pagën e luftës. Dhe deri ditën e premte, kryen edhe rreth 8.000 verifikimet e fundit. Tatim fitimi i të gjitha bizneset vogla për vitin 2020 është falur. Por ama, çka është paguar dhe do vazhdoj të paguhet, janë sigurimet dhe natyrisht të vëshë. Rama shtoi se nëse nuk do të ishin marrë masat kufizuese, do të kishin pothuajse 2.000 të vdekur nga koronavirusi dhe shërbimi shëndetësor nuk do ta përballonte fluksin e personave që do të paraqiteshin për të kërkuar ndihmë. Mirë, do të flasim për të tjera zhvillime në këtë hapësirë informative, ndërsa në botë çmimi i naftës ka rënë ndjeshëm, në Shqipëri ai mbetet ende i lartë. Kjo pavarësisht një tkurje me rreth 15 lek për litër krahasuar me periudhën përpara pandemisë. Nga një vëzhgim në tregun e karburanteve, rezulton se sot 1 litër nafte shitet me 158 lek dhe po në të njëjtat nivele edhe benzina. Rënja e fortë e çmimit të karburanteve në botë për shkak të pandemisë së koronavirusit nuk është reflektuar njëlloj edhe në tregun vendas. Nga një vëzhgim në pikat e karburanteve në kryeqytet, 1 litër naftë tregtohet me rreth 158 lek dhe po në të njëjtat nivele edhe benzina. Çmimi ka rënë me rreth 15 lek me periudhën përpara pandemisë, por ende konsiderohet i lartë me rënjet e forta që ka pësuar së fundmi. Tregtarët e pikave të karburanteve me pakicë shprehin jashtë kamerave të A2 CNN se ka pasur një tkurje të fortë të kërkesës për shkak të izolimit. Të pakanaqur janë edhe drejtuesit e mjeteve, ata të pak që mund të lëvizin në këtë periudhë pandemie, pranojnë rënjen e çmimeve, por në kushtet kur ekonomia e tyre është dobësuar, ato mbeten sërish të larta si më parë. Më mirë se çka qenë? I përballueshëm si pasiosh? I përballueshëm. Tani në këto kohë krize nuk është i përballueshëm se shumica e njerëzve janë pa punë. Por shpresojmë që të hapen, të lirohen sa më shpejt dhe të mbetet po ky çmim, atëherë do jetë i përballueshëm. Për momentin i lartë është, me gjendjen që është. Punoj shofer kamioni dhe jashtë dhe bëjt ndryshimin. Plus që nuk është e cilësia ajo që duhet të jetë. Inshallah mbase ul shumë i lartë dhe jo më cilësor, nuk është cilësor. Sipas të dhënave, Shqipëria renditet si një nga vendet me çmimet më të shtrenjta të karburanteve në rajon dhe në botë, me një nivel prej rreth 1.45 euro për litër. Importuesit dhe tregtarët e karburanteve shpjegojnë se arsyeja kryesore që pengon rënien e fortë të çmimit të karburanteve në Shqipëri është niveli i lartë i taksimit. Sipas shoqatës së hidrokarbureve, në total në 1 litër naftë që sot shitet me rreth 158 lek, 100 lek janë vetëm taksa, ku peshën kryesore ka TVSH-ja me 2 nivelet e saj. Në dogan dhe TVSH-n e brendshme që sot arrin në rreth 31 lek për litër, akciza më tej me 37 lek për litër dhe taksa e qarkullimit me 27 lek për litër. Burime nga shoqata e hidrokarbureve shpjegojnë se deri më tani janë furnizuar në bazë të kontratave që kanë me një çmim mesatar rreth 40 lek për litër. Importuesit dhe tregtarët shpjegojnë se nuk pritet që të ketë rënje të tjera të çmimit, pasi ata i kanë të plotësuar kapacitetet depozituese për shkak të detyrimit ligjor për të krijuar 3 muaj rezerva si dhe rënje së fortë të kërkesës në tregun e brendshëm. Ulja historike e çmimit të naftës në botë do të jetë në fokus edhe në minutat në vazhdim këtu në këtë hapësirë informative. Eksperti Dal Dervishi dhe producenti e jonë ekzekutive për biznesin Aurora Sulçe janë në komunikim të drejtë për drejtë me mua, siç e shihni në ekran, me këtë hapësirë për të folur pikërisht për këtë temë. Mirëmbrëma zoti Dervishi, mirëmbrëma Auror, ju përshëndes të dyve. Zoti Dervishi, po e nis me ju, për herë të parë në histori çmimi i naftës bret nën zero. Cilat janë konjunkturat ndërkombëtare që mund ta kenë shkaktuar këtë? Pse ka ndodhur kjo? Pandemia e Covid në fakt ka sjellë një situatë shkatrimtare për sektorin e naftës globalisht. Kompanitë e kërkimit dhe të prodhimit të naftës po anulojnë miliarda dollar në investime, po ulin prodhimin dhe po rritet papunësia. Kjo situatë po reflektohet në shumë sektor të ekonomisë globale, në tregun bankar, në fondet e pensioneve ndërkombëtare, tek nën-kontraktorët që lidhen me këtë sektor, dhe tek të ardhurat e qeverive të botës. Administrata amerikane në fakt ka bërë të pamundurën për të mbrojtur çmimet ndërkombëtare të naftës, përfshirë këtu edhe marrëveshjet që presidenti Trump bëri me OPEC dhe Rusin për të ulur prodhimin e naftës dhe në këtë mënyrë për të përmbajtur një çmim stabil. Prodhimi është ulur në fakt, por kërkesa është ulur akoma edhe më shumë. Aq sa dhe ka dalë një problem i ri tashmë që lidhet me sasinë
e prodhimit të tepërt, e cila nuk ka se ku të depozitohet më, globalisht pra. Problemi më i madh sot që flitet në të gjithë botën e naftës është se ku mund të depozitohet prodhimi. Faktikisht, për shembull, në detin e Veriut, anijet tanker janë të mbushura plot me naftë dhe janë të parkuar aty pa asnjë destinacion, se nuk kanë se ku të shkojnë. Kjo ka bërë edhe që presidenti Trump të fillojë të planifikojë hapjen e disa depozitave strategjike federale në Shtetet e Bashkuara, shtetërore pra, për të depozituar naftën e tepërt. Megjithatë, analistët thonë që pasi të hapen këto depozita do të mbushen për maksimumi 2 javë, gjë e cila do të çonte në një kolaps akoma të mëtejshëm sistemin e hidrokarbureve, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po qoftë edhe në të gjithë botën. Auror, ndërkohë, këtu tek ne duket se ka një paradoks, në tregjet ndërkombëtare ka një ulje historike të çmimit, ndërsa tek ne është vënë re një zbritje e lehtë, po e quajmë. Si shpjegohet kjo? Në fakt, Arlim, kjo është e vërtet. Nëse ne do të bënim një krahasim të çmimeve në tregun e brendshëm me situatën përpara pandemisë së koronavirusit, çmimi ka rënë vetëm me 15 lekë për litër. Arsyeja kryesore të paktën e evidentuar nga shoqata e hidrokarbureve, pra shoqata e importuesve dhe tregtarëve të karburanteve, por edhe ekspertëve argumentojnë se është niveli i lartë i taksimit arsyeja që në Shqipëri nuk ka një rënje të ndjeshme të çmimit. Ne e paraqitëm edhe grafikisht në atë që ju thatë në insertin përpara se të realizonim lidhjen së bashku, që nëse do të zbërthenim çmimin e 1 litri naftë që aktualisht ka arritur në 158 lekë për litër dhe është bën edhe një paradoks tjetër që është barazuar me çmimin e benzinës. Në shumë pika sot në kryeqytet ishte i njëjti çmim, benzina dhe nafta. Dhe arsyeja është pikërisht sepse baza e taksimit është e njëjtë për të dyja, por çmimi i naftës në tregje ndërkombëtare ka rënë shumë edhe ka është barazuar tashmë edhe me benzinën. Nëse ne do të bënim zbërthimin e çmimit për 1 litër karburant, që do të thotë 158 lekë, do të shikonim që 100 deri në 107 lekë janë pikërisht taksa, duke përfshirë taksat qendrore dhe ato vendore. Dhe jo pa qëllim në fakt. Nga ajo që më kanë komunikuar sot importuesit e karburanteve, më kanë thënë që në bazë të kontratave që kanë, çmimi që vjen në dogan, pra i përjashtuar nga të gjitha taksat, është 40 lekë për litër. Dhe këtij çmimi më pas i faturohen ajo që quhet TVSH-ja në dogan dhe më pas TVSH-ja brendshme, akciza, më pas edhe taksa e qarkullimit 27 lekë për litër, taksa e karbonit 3 lekë për litër, skanimi 1 lekë për litër, më pas edhe taksat vendore duke në kuptuar tu reklamimin, taksën e pastrimit, por edhe një kosto që vjen nga kontrollet e agjencive shtetërore dhe në total shkon 100 deri në 107 lekë. Pra, edhe në rast se çmimi do të ishte me 0, pra do të jepet falas automatikisht vetëm taksat, ai do të faturohej 100 deri në 107 lekë. Në bazë të kësaj analize i bie që nuk ka shumë hapësirë që çmimi të ulet, por një tjetër element që është për një lajm jo të mirë, le të themi, për tregun shqiptar për momentin, është se importuesit dhe tregtarët deklarojnë se kanë probleme edhe ata vetë me hapësitë dhe kapacitetet depozituese. Kjo pasi, ashtu siç tha Daeli, rënja e kërkesës për naftë tashmë është globale, nuk është vetëm në tregjet e mëdha, për shkak se pandemia ka çuar në bllokimin e aktivitetit ekonomik në të gjithë botën. Le të themi që gjatë 5 javëve të fundit gati gjysma e bizneseve janë totalisht të bllokuara në Shqipëri. Kjo bën ka pasur kufizime shumë të forta të lëvizjeve. Kjo bën që më pak mjetet janë në qarkullim, më pak mall dhe produktet qarkullojnë dhe si rrjedhi më pak industri të punojnë. Dhe kërkesa për naftë edhe në tregun shqiptar të bjerë brenda, të bjerë shumë. Në kushtet kur vazhdohet importi në bazë të kontratave që janë, kërkesa ose shitjet tërheqja nga tregu i brendshëm është pothuajse nivele shumë të ulta për të mos thënë zero në periudhat caktuara të këtij një muaji e gjysmë, automatikisht bën që të ketë një sasi shumë të madhe nafte edhe në vendin tonë. Dhe ajo që importuesit dhe tregtarët thonë është që ne kemi depo të plot tashmë dhe nuk mundet që të marrim më me çmim të ulët, pasi e kemi bler me çmimin që kishim në kontrata. Kjo do të thotë që nuk ka shpresë që çmimi të ulet. Sipas tyre janë krijuar 3 muaj rezerva, që është një detyrim ligjor, dhe nga ana tjetër nuk kanë më mundësi depozituese. Derisa të nisë aktiviteti ekonomik, të vendosen në qarkullim industrit, mjetet e qytetarëve e bizneseve, atëherë situata pritet që të jetë këtu. Dhe çka do të thotë se ndërsa në botë konsumatorët të paktën mund të shpresojnë dhe të përfitojnë nga ulja e çmimit, ne do të mbetemi në këto nivele të paktën nga sa është deklaruar deri më tani.
Nuk e di në fakt Arlind, unë doja të pyesja pak Daelin, duke qenë se ai është njohës shumë i mirë i situatave në tregun ndërkombëtar. Doja ta pyesja pak se duke sikur shpëtimi Daeli gjithsaj situate edhe në tregun botror do të jetë një marrëveshje të re mes vendeve prodhuese të OPEC, të udhëhequra nga Arabia Saudite dhe vendeve prodhuese jo anëtare të OPEC, të udhëhequra nga Rusia, të cilat mund të kenë një marrëveshje të re për uljen e nivelit të prodhimit. Kujtojmë që në 10 prill, pas shumë konfliktesh dhe diskutimesh mes palëve, u arrit një marrëveshje që furnizimi që me i prodhimit të naftës të binte deri në 10 milion fuqi në ditë. Dhe kjo shifër do të ishte të paktën deri në datë 30 qershor. Dhe nga një koriku deri në fund të dhjetorit të këtij viti të binte akoma më tej prodhimi në 8 milion, ndërkohë që nga 1 janari 2021 deri në fund të prillit 2021 të kishim një reduktim tjetër të prodhimit në nivel botror me 6 milion në ditë. Por me sa duket në kushtet e reja kur kërkesa nga pandemia ka rënë ndjeshëm dhe kur emergjenca shëndetësore e Covid duket se po zgjat për tej parashikimeve dhe nuk dihet ende se sa do të jetë prezente në gjithë globin dhe sa do ta penalizojë ekonominë, natyrisht mbledh pyetja, a pritet të ketë një marrëveshje të re për reduktimin në shifra edhe më të ulta të prodhimit botror të naftës, që mund çonte në një normalizim, kjo duke pasur parasysh se mbledhja e ardhshme, takimi 10 tashmë mes vendeve të OPEC-ut dhe atyre prodhuese jo OPEC pritet të jetë në 10 qershor. Një ulje e mëtejshme e prodhimit në fakt disi mund ta ndihmonte këtë situatë, por them disi, sepse ashtu siç e the edhe ti, ulja e kërkesës ka rritur nivele alarmante. Sot kompanitë e kërkimit dhe të prodhimit po kërkojnë mundësira të reja me qeveritë e tyre, me qeveritë e vendeve të tyre për të parë se si ato mund ta financojnë këtë sektor. Çmimi është shumë i ulët. Çmimi ka shkuar gati 19-18 dollar për barel, domethënë është në nivelin e profitabilitetit. Kështu që tashmë nuk kam asnjë kuptim, mund të mos ketë asnjë kuptim edhe ulja e prodhimit. Ashtu siç e the edhe ti, shumë industri nuk po konsumojnë më naftë. Kemi industrinë e aviacionit civil, për shembull. Mbyllja e kufive, që ishte një rast i paprecedent, e ka paralizuar këtë sektor. Po ashtu edhe industritë të tjera të rënda, të cilat kërkojnë hidrokarbure dhe nuk janë duke i përdorur ato për shkak sepse kanë ulur prodhimin e tyre. Kjo sjell një efekt zinxhir, sjell që edhe prodhuesit e pajisjeve të naftës, e sondave të çmimit, në kontraktorë që lidhen me këtë sektor, të bllokohen automatikisht. Kështu që nuk dihet sot se sa mund të ulet prodhimi akoma që të arrihet një ekuilibër, një balancë e re, ekonomike globale. Zgjidhja do të ishte vetëm financimi, le të themi, kësaj industrie dhe përpara se të përgjigjesh Dael doja të jepja në fakt një saktim për teleshikuesit, se më kishin pyetur shumë prej tyre edhe në rrjetet sociale lidhur me rënien e çmimit në zero. Duhet kuptojmë që janë dy nivele çmimesh dhe më ndihmo ndoshta edhe në një argument shtesë, si njohës më i miri i tregut të hidrokarbureve. Ka dy nivele çmimi, ai që taksohet aksionet ndryshe të naftës apo ARTZ, që është bursa e West Texas, dhe nga ana tjetër është edhe le të themi tregu i fizik i naftës. Në tregun global, në tregun në bursë në cilën kotohen aksionet e naftës, aty çmimet kanë rënë në zero. Për herë të parë në histori në nivelet negative dhe -39 që arritën dje në mbrëmje. Ndërsa në tregun fizik gjithashtu ka një rënje shumë të fortë të çmimit të naftës dhe ka zbritur në tregun europian, në tregun amerikan deri në 15 dollar për fuqi deri disa orë më parë, ndërsa në tregun europian rënja ka qenë deri në 23 dollar për fuqi. Pra, Dael, në këndvështrimin tënd reduktimi i prodhimit nuk do të ishte zgjidhje, por zgjidhja vetëm në këto kushte mbetet financimi apo mbështetja me fonde nga ana e qeverive për industritë e karburanteve, e naftës. Pra, për ta sqaruar më tej atë shpjegimin tënd që ti dhe për çmimin, WTI është treguesi amerikan dhe ne këtu në Shqipëri e masim me treguesin e Londrës që është Brent. Pra, çmimi sipas njësisë Brent për fuqi sot është afër 20 dollarshit. Imagjinoni që në 2018 ka qenë mbi 70 dollar.
në fund të vitit kaluar ishte të 2019 ishte $60 dhe sot pra është në rreth $20. Për të dhënë një sistem krahasimi me prodhuesit shqiptar, pra që të flasim për prodhuesit shqiptar, në momentin që çmimi ulet nën $40, çmimi Brent, pra, prodhuesit shqiptar nuk kanë më asnjë leverdi që të nxjerrin naftë, të prodhojnë naftë. Kështu që çmimi $20 është shumë i ulët, domethënë është një situatë alarmante për këtë treg. Le të mbetemi në tregun shqiptar. Arsyeja taksimi është arsyeja vetme për cilën nuk ka ulje çmimesh. Po, sistemi i taksimit është arsyeja kryesore, le të themi. Por nga ana tjetër, nëse unë po përpiqesha sot të bëja një analizë. Dhe ajo që pash është nëse 158 lekë, ne kemi 107 lekë i kemi taksa. Ky është një treg në cili qarkullon miliona e miliona euro, nuk është një treg i cili lëviz me një marsh kaq të vogël fitimi. Çfarë interesi do të kishte atë që ne kemi kaq shumë pika karburantesh, të kemi kaq shumë kompanie, të kemi një treg që të paktën është kaq shumë i liberalizuar në dukje gjithmonë. Nëse kemi marzhe kaq të ulta fitimi, paradoksi duket shumë i madh. Ky diskutimi i rrjetit të shpërndarjes së naftës, pra i këtyre pikave të karburantit në Shqipëri, është një diskutim që ka filluar prej shumë vitesh. Qeveria është munduar të licencojë, të heqë licenca tek disa prej tyre. Në fakt ka një sasi shumë të madhe. Kjo është e vërtet për një treg si Shqipëria, ka një sasi shumë të madhe pikash karburanti. Me sa duket, qeveritë e njëpasnjëshme kanë pasur të pamundur, le të themi, që ta rregullojnë këtë treg ashtu siç duhet, krahasuar kjo me tregjet e tjera perëndimore, le të themi, ku ka qenë e pamundur, po ju ka leverdisur Dael, sepse nëse do të shikojmë është që të gjitha taksat direkte, siç mund të jetë ajo për shembull për mirëmbajtjen e rrugëve, taksa e qarkullimit, ishte qeveria Berisha fillimisht me 7 lekë për litër, më pas edhe qeveria Rama, e cila arriti nga 2 herë nga 10 lekë, duke përfshirë të vëshon të shkonte një rritje me gati 13 lekë për litër, kanë faturuar tek çmimi fundor i karburanteve dhe ta paguajnë konsumatorët sa herë furnizojnë makinën apo bizneset që ju duhet për prodhime dhe për aktivitetin e tyre. Pra kanë pasur më të lehtë qeveritë që në finale ta taksojnë te çmimi, sepse kështu e kanë të sigurt që do ta mbledhin edhe kjo garanton disa të ardhura të sigurta. Le të themi që kanë preferuar të gjejnë rrugën më të thjeshtë, kanë preferuar të mos bëjnë atë ndryshimin e madh, atë reformën e madhe që kërkohet. Pra kanë vendosur që të lënë të njëjtën mekanizëm, të njëjtën skemë e cila është ndërtuar në vite, pa ndërhyrë fuqishëm për të bërë atë ndryshimin e madh që të gjithë ne presim. Ndërkaq është një treg i cili ka akuza dhe ka perceptim të fortë nga qytetarët për abuzime, si në drejtim të çmimit, i cili mund të shpjegohet në skemën e taksimit, por nga ana tjetër edhe në drejtim të cilësisë. Ti je konsumator dhe ekspert. Pa dyshim që lëviz shumë edhe i shtetit për shkak të punëve dhe networku tënd. A mund ta bësh këtë dallim? Po, është e vërtet, si të gjithë qytetarët, edhe unë e kam vërejtur që sa herë që ne përdorim naftën e një shteti tjetër fqinj, qoftë edhe Kosova e jon, dallohet lehtësisht cilësia ndryshe në krahasim me cilësinë e naftës tonë. Këtu janë ato autoritetet shtetërore, të cilat janë përgjegjëse për inspektimin e pikave të karburantit, e cilësisë naftës, por edhe të sasisë, sepse këtu flitet jo vetëm për cilësi, por edhe sasia nuk dihet se sa realisht është ajo që ne marrim kur shkojmë në një pikë karburanti. Këto janë diskutime që lidhen më shumë me inspektoriatet e kontrollit të cilësisë dhe të sasisë. Ka që vështirë që të rregullohet tregu si në drejtim të sasisë, ashtu edhe cilësisë, dhe që përfituesit e mëdhenj le të jenë konsumatorët për atë çmim të shtrenjtë që paguajnë, të paktën të marrin mbrapsht atë për cilën paguajnë, pavarësisht çmimit kripur që me sa duket e kemi diktuar nga taksat. Ashtu siç thash, është një ndryshim i madh që ne presim, që me sa duket qeveritë nuk duan ta bëjnë, me sa duket presioni i interesit ekonomik është shumë i lartë për këtë sektor të ekonomisë,
Kështu që me sa duket qeveritë kanë ngelur viktimë të këtij presioni. Në momentin që do vjetë në lëvizje, le të themi, gjithë ekonomia botërore, pasi të ke kaluar faza e pandemisë së koronavirusit edhe atëherë rikthimi në normalitet edhe ringritja ekonomike do të jetë sfida e përbashkët e të gjitha qeverive. Pritet që të ketë rritje të çmimit në Shqipëri? Se ka qenë sigurisht 10 lekë paktën, duke qenë se kanë krijuar rezerva tashmë. Dhe presupozohet nuk mendoj që do jetë çmimin e vjetër të paktën për 3 muaj të jesh i sigurt në një çmim. Çmimet e naftës në Shqipëri luhaten lehtëshëm, sa herë që ka ulje dhe ngritje të çmimeve ndërkombëtare. Sigurisht që çmimi ndërkombëtar do ngrihet me përfundimin e krizës globale të pandemisë së koronavirusit, por nuk mendoj që çmimet tona do ngrihen në mënyrë surprizuese, mendoj që do jenë në këto nivele, pra do kthehemi aty ku ishim para pandemisë. Nuk mendoj që do ketë luhatje të mëdha të çmimit në tregun vendor. Faleminderit Dael. Arlin, nuk e di nëse ti ke pyetje të tjera. Në fakt debati është pyetja që doja të konsumuoja unë pak më herët është si mund të ndërhyet tek taksat, sepse sa herë ka luhatje në tregjet ndërkombëtare, i njëjti debat është edhe këtu tek ne, apo jo? Kush mund ta shohë mundësinë e ndërhyrjes tek taksat? Kjo do të ishte në fakt zgjidhja më e mirë, Arlind, pothuajse gjithë ekspertët e thonë këtë një zëri, sa jo vetëm kur ka lëvizje të forta të çmimit karburanteve, por sa herë diskutohet edhe për një lehtësim të barës fiskale. Por duket se për momentin ulja taksave jo vetëm për produktin e naftës, por edhe lehtësitë fiskale përgjithsisht për sektorët më të prekur nga koronavirusi janë të përjashtuara nga qeveria, kjo sepse buxheti sot më shumë se kur ka nevojë për para, dhe në kushte një ulje më tejshme deri më tani nuk flitet. Duhet presim paketën e fundit të majit, në rast se është menduar diçka e tillë, megjithëse unë dyshoj fort që do të kemi ulje taksat dhe aq më tepër tek karburantet, pasi siç e thash më lart, karburantet janë një ndër produktet kur taksat faturohen në çmimin fundor dhe ku qeveria ka të sigurt që do e marrë atë të ardhur të parashikuar. Nuk e di nëse Daeli ka mendim tjetër. Ashtu është, puna e taksave është që gjithmonë hiqen nga një sektor dhe i ngarkohen një sektori tjetër, kështu që sigurisht ato takse që do i hiqeshin naftës mund të kanalizoheshin në një si barë fiskale e një malli apo një shërbimi tjetër. Do të ishte më e drejtë në fakt që në tregun e konsumit të hidrokarbureve me pakicë, pra të kishte një reduktim të taksave, edhe për shkak sepse Shqipëria duhet të jetë tashmë ekspozuar edhe ndaj tregjeve ndërkombëtare dhe duhet të reflektojë luhatjet e tregjeve ndërkombëtare. Kjo e bën Shqipërinë të izoluar totalisht nga ndryshimet e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare. Megjithatë, a mund të themi se është i saktë për të dy drejtohet pyetja perceptimi që kur ka rritje edhe në tregjet ndërkombëtare, rritja edhe tek ne në tregun e brendshëm bëhet ose pasqyrohet më shpejt, ndërsa kur ka ulje, mos marrim rastin e pandemisë, ulja edhe tek ne nuk pasqyrohet. Por sigurisht që kjo ka ndodhur në fakt, Arlindo, me thënë që rritje ulja tek ne ka qenë ose e ngadalt ose nuk është pasqyruar fare. Dhe gjithmonë argumenti kanë qenë taksat dhe rezerva e krijuar. Në këto kushte, në rast se nuk ke një reagim të fortë institucioneve shtetërore nëpërmjet kontrolleve, nëpërmjet inspektimeve, ne do mbetemi në diskutimin e një perceptimi dhe gjithmonë njëra palë do thotë që e perceptojnë qytetarët sepse unë kam rezerva, kam taksat për të paguar dhe jam në rregull, dhe arbitri në këtë moment ai që duhet të mbrojë konsumatorët dhe të ruaj standardin dhe barazinë në treg është pikërisht institucionet shtetërore që me sa duket gjithmonë çalojnë në pjesën e kontrolleve si në drejtim të sasisë ashtu edhe cilësisë. Unë kujtoj që para rreth një viti e gjysmë, 2 vjet nisi një aksion shumë i fortë në tregun e karburanteve për të kontrolluar e për ta disiplinuar atë edhe në drejtim të sasisë, sepse konsumatorët sa furnizonin automjetet në shumë pompa jepej më pak sasi, edhe në drejtim të cilësisë, por ama u konstatua dhe që nuk publikoheshin as emrat e kompanive të cilat bënin abuzime dhe u premtua që do i qeshin licenca, u vendosën disa gjoba dhe në finale gjithçka pastaj kaloi në gjendje të ftjetur si më parë.
parë. Dhe duhet kuptojmë, ne gjithë jemi konsumator dhe jemi konsumator në një treg të pambrojtur, dhe të pambrojtur janë edhe kompanitë serioze, nuk kemi ne, sepse nuk mund të themi që i gjithë tregu është me abuzime. Ka kompanitë të cilat janë serioze, si në rrjetin me shumicë pra importuesit, ashtu dhe me rrjetin me pakicë. Dhe mes këtyre ka dhe shumë kompanitë të cilat abuzojnë. Dhe në finale mungojnë rregullat e pastra të lojës, rregullat e drejta, konkurenca, e cila do të mbronte si të ata që janë të lishmit dhe korrekt në raport me konsumatorët, ashtu edhe vetë ne si konsumatorë që jemi dhe konsumues të karburanteve. Zoti Dervishi, është realist ky perceptim sipas jush? Është e vërtet në fakt, sepse është vënë re që ulja e çmimit ndodh më vështirë se sa ngritja e çmimit. Kjo për shkak sepse paçka se ne jemi në një treg de jure të liberalizuar, por de facto ka situata monopoli të qarta, duke qenë se produsit dhe importuesit e naftës në fakt janë grumbulluar në një grusht shumë të vogël njerëzish, të cilët në anë të marrëveshjeve të heshtura e diktojnë çmimin e tregut, dhe është e vështirë pastaj që ato karburantet e vogla t'i konkurrojnë importuesit dhe produsit e mëdhenj të naftës. Kështu që jemi në një situatë në thonjza monopolistike këtu në Shqipëri. Zoti Dervishi dhe kolega Aurora Sulço, unë ju falenderoj për këtë analizë dhe këtë bisedë që përcollet edhe për shikuesit. Faleminderit ty Arlind. Ju uroj një mbrëmje të Faleminderit. Ndërkohë, nderuar shikues, ne do të vijojmë edhe për disa çaste duke përcjell të dhënat dhe shifrat zyrtare ndërkombëtare tashmë se si është situata me pandeminë e koronavirusit në përbot. Zyrtarisht gjatë ditës së sotme kemi kaluar mbi 2,5 milionë të infektuar dhe vendi që është goditur më shumë dhe ku është përhapur më shumë virusi pandemik janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë 4 apo 5 fish më shumë të infektuar se sa vendet e tjera, Spanja apo Italia, të cilat ishin 2 vendet më problematike në kontinentin evropian. Ashtu si edhe në hapësirat e mëhershme informative të këtyre ditëve dhe të këtyre javëve, ne jemi referuar Universitetit John Hopkins dhe hartës që ai përditëson gjatë gjithë kohës me shifrat që raportohen nga autoritetet. Do të jedhim një sy detajeve që përcillen, pra siç thash jemi në mbi 2,5 milionë persona të infektuar në rang global për momentin, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato që kryesojnë. Përpara se të shohim detajet e Shteteve të Bashkuara, kolegëve në regji, shohim dhe një dhënë mjaft interesante që na përcjell Universiteti John Hopkins. Në rang atëherë jemi jemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okej. Në Amerikë janë, nëse mund më mundsoni shifrën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jemi në mbi 804.000 të infektuar, ishim diku tek 760-770.000 një mbrëmje më herët kur ishim bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Sot shohim se si kanë kaluar shifrat, si kanë kapërcyer 800.000, pra si është rritur numri të infektuarve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku New Yorku raportohet të jetë njolla më problematike, Vatra më problematike. Janë raportuar deri në këto momente 43.200 jetë të humbura si pasojë e komplikacioneve që COVID-19 u ka shkaktuar pacientëve, ndërsa janë të shëruar, të rekuperuar deri më tani 73.987 persona. Një shifër mjaft interesante është niveli testimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Deri më tani janë kryer mbi 4 milion testime pra në të gjithë situatën e pandemisë që nga hyrja e koronavirusit në SBA, ndërsa të hospitalizuar, të shtruar në spital në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në momentet që flasim janë 118.000, diçka më shumë se sa kjo shifër. Pra kjo është situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Spanja deri diku tek 1 apo 2 javë më herët ishte në shifra pas Italisë, vendi që është prekur më fort për shkak të pasojave që ka shkaktuar COVID-19 dhe pandemia atje, por Spanja ka kaluar Italinë tashmë në shifrat e të prekurve, është mbi 200.000 të tillë, është 204.178 persona të infektuar dhe raporton një shifër me humbje jetësh në nivelin e 21.282 të tilla deri në momentet që flasim. Ndërsa në Spanjë është interesante në fakt sepse shifra e personave të
shëruar është më e lartë se sa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Italinë e përmenda pak më herët, do të shkojmë në Itali për të parë se si është situata me përditësimin e fundit nga mbrojtja civile italiane. Është 183.900, thuajse 184.000 të infektuar është shifra zyrtare e fundit e përditësuar në këtë shtet. Jemi në mbi 24.000 jetë të humbura në shtetin ton fëqinj, i cili është cilësuar si vendi më i ndikuar, më i goditur fort, paktën deri në ditët e fundit në të gjithë botën. 51.600 ndërkohë raportohet se janë personat e shëruar në Itali. Franca është pas Italis, raporton 156.495 të infektuar, thuajse 157.000 të tillë. Janë ndarë nga jeta në Francë 20.294 persona si pasojë e Covid-19-s. Raportohen diku tek 5 vatra problematike në Francë sipas edhe Universitetit Amerikan John Hopkins, ndërsa të shëruarit në Francë raportohen më shumë se 38.000. Kjo është pak a shumë pasqyra dhe situata në Francë, ndërsa në Gjermani kemi një situatë mjaft interesante. Vërtet ka një nivel të lartë të infektuarish, kemi mbi 148.000 persona të infektuar, por shihni se ç'ndodh me jetët e humbura. Jemi më pak se 5.000 jetë të humbura. Janë 4.939 persona që janë ndarë nga jeta si pasojë e Covid-19-s në Gjermani, ku është raportuar se ka patur një nivel të i masët lartë testimesh dhe se autoritetet shëndetësore dhe sistemi shëndetësor në Gjermani ka bërë balë më së miri kësaj situate. Kjo në raport, pa çka se është një shifër që raporton jetë të humbura në raport me vendet e tjera dhe situatat në vendet ndryshme, siç është Italia, Spanja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina në fillim është një shifër më së ideale në raport edhe me popullsinë gjermane. Flasim për një shtet që ka një popullsi të madhe. Tjetër shifër do me thënë se në Gjermani është dhe shifra e të shëruarve, 95.200 është numri i të rekuperuarve në Gjermani. Shkojmë të shohim dhe shifrat në Mbretërinë e Bashkuar, ku raportohen mbi 130.000 të infektuar. Britania e Madhe ishte një shembull ku shihej dhe paraqitej debat për mënyrën se si u qasën autoritetet, sidomos në Angli, ardhjes dhe futjes së koronavirusit në këtë shtet. U cilësuan si të lehta masat e marra nga autoritetet britanike në fillim, por ndërkohë për momentin në Britani raportohen mbi 17.300 jetë të humbura deri në momentet që flasim. Këto janë përditësimet e fundit sipas autoriteteve dhe atyre të shëndetësisë në Britaninë e Madhe, ndërsa të rekuperuar, ata që ashtu siç cilësohen të shëruari deri në këto momente, janë vetëm 603 në raport me popullsinë dhe atë se çfarë po ndodh në Britaninë e Madhe. 603 është një shifër e ulët. Këto ishin 5 shtetet më të prekura nga pandemia në bazë të këtij klasifikimi që na ka ardhur gjatë gjithë kësaj periudhe nga Universiteti Amerikan John Hopkins. Ne do të rikthehemi sërish situatës në përbot pak minuta më pas, do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë pjesë të tretë të ditarit special kushtuar situatës së pandemisë dhe koronavirusit në vendin tonë, në rajon dhe më gjerë. Do të flasim për të tjera zhvillime, por ndërkohë do të jemi shkurtimisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Rama njoftoi se nga 4 maj lehtësohen lëvizjet brenda qyteteve, si dhe do të hapet bloku i tretë i bizneseve javën e ardhshme. Rama tha se do të vendoset edhe për shkollat dhe universitetet, si dhe brenda majt do të jetë gati plani turistik. Në botë çmimi i naftës ka rënë ndjeshëm, por në Shqipëri ai mbetet i lartë. Nga një vëzhgim në tregun e karburanteve rezulton se sot 1 litër nafte shitej me 158 lek dhe po në të njëjtat nivele edhe benzina. Por ndërkohë, ndrysh është situata në rajon dhe në përbot. Kjo është një periudhë që nuk do të harrohet lehtë në ekonominë amerikane. Çmimi i naftës në Shtetet e Bashkuara arriti në vlera negative si asnjëherë më parë, duke shënuar kështu dhe rekordin historik. Sot në Shqipëri u konfirmuar 25 raste të reja me Covid-19, 17 prej të prekurve janë në Krujë dhe 8 në Kurbin, punonjës të fasonerive. Ndërkohë që prej fillimit të epidemisë në Shqipëri, Tirana sot nuk raportoi asnjë rast pozitiv me koronavirus. Në 6 javë epidemi, rreth 60 mjek dhe infermierë janë prekur nga Covid, por deri tani gjysma e tyre janë të shëruar. Mes 609 të infektuarve ka fëmijë, krahas shtatzëna,
punonjës policie dhe gjithashtu të medias. Në Itali, ndërkohë, rritet sërish numri viktimave nga koronavirus. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 534 viktima nga pandemia COVID-19, të cilave ushtohen edhe më tepër se 2700 rasteve të reja të infektuara. Ndërkohë, situata në Speciale në Itali duket pozitive prej pacientëve të shëruar, me qeverinë përtej Adriatikut që është e bindur të kalojë në fazën e dytë të pandemisë. Organizata Botërore e Shëndetit ndërkohë shton apelin përballë hapave që po ndërmarrin shtetet e prekura nga virusi pandemik. Drejtori i përgjithshëm i saj, Gebreyesus, tha se përplasjet politike dhe heqja e shpejtë e masave kufizuese do të ndihmojnë për hapjen e COVID-19-s. Niveli i lartë i ajrit të ndotur është një ndër shkaqet që në disa zona numri i vdekjeve nga virusi pandemik ka qenë më i lartë. Këto janë konstatime të 2 studimeve të kryera së fundmi nga Universiteti i Harvardit dhe ai i Sienës në qytetet ku ajri është më i ndotur. Në Itali rritet sërish numri i viktimave nga koronavirus. Në 24 orët e fundit u regjistruan 534 viktima nga pandemia COVID-19, të cilave ushtohen edhe më tepër se 2700 raste të reja të infektuara. Situata në Speciale ndërkohë duket pozitive për pacientëve të shëruar, me qeverinë përtej Adriatikut që duket e bindur të kalojë në fazën e dytë të pandemisë. Italia regjistron 534 viktima në 24 orët e fundit dhe më tepër se 2700 raste të reja me koronavirus. Shifrat kanë pasur arritje krahasuar me një ditë më parë, ndërsa bilanci në total paraqet numrat tepër tragjik, që prej fillimit të pandemisë rreth 184.000 persona janë infektuar me COVID-19 dhe virusi u ka marrë jetën më tepër se 24.000 vetëve. Pozitive paraqitet situata në Speciale, pasi në ditën e fundit u shëruan më shumë se 2700 pacientë. Pavarësisht shifrave ende të larta, Italia është e vendosur të kalojë në fazën e dytë të pandemisë koronavirus. Kryeministri Giuseppe Conte prezantoi masat e reja në parlament në një seancë për këtë emergjencë shëndetësore që po kalon vendi fqinj. Qeveria ka përgatitur një strategji me 5 pika sa i përket përgjigjes shëndetësore. E para është respektimi i distancimit social, përdorimi i pajisjeve mbrojtëse individuale deri në gjetjen e një terapie apo vaksine, u shpreh Conte. Shefi i ekzekutivit foli edhe për aplikacionin Imunët, i cili do të ketë një përdorim vullnetar dhe jo të detyruar për qytetarët. Ky program do të përdoret për të gjurmuar të infektuarit, por është krijuar në një mënyrë që eliminon paragjykimet apo shkeljen e privatësisë së përdoruesve. Një tjetër pikë e rëndësishme e kalimit në fazën e dytë është edhe ndërtimi i spitaleve të shumta për trajtimin e pacientëve me koronavirus. Për të implementuar këto masa të reja dhe për të rimë këmbur ekonominë, Conte njoftoi alokimin e një fondi shtesë prej 50 miliardë eurosh. Kryeministri italian nuk harroi të lëshonte kritika ndaj Bashkimit Evropian. Ai paralajmëron se projekti politik i Unionit është në rrezik nëse përsëriten gabimet e krizës ekonomike të vitit 2008, kur mungoi kundërpërgjigja e përbashkët e vendeve anëtare. Mirë, ndalemi tek informacionet që na vijnë nga rajoni. Një grua shtatzën ka humbur jetën nga koronavirusi në Kosovë, duke çuar bilancin total të viktimave në 16 atje. Ky shtet regjistroi dhe 37 raste të reja me koronavirus në orët e fundit, si dhe 21 pacient të shëruar. Që për shpërthimin të pandemisë, në Kosovë janë infektuar rreth 600 persona, ndërsa të shëruarit janë 123 në total. Situatë më e rëndë paraqitet në Serbi, shteti i cili ka rihapur dyqanet e vogla dhe kafenet. Sipas asaj që raporton qeveria e Beogradit, më shumë se 6800 vet janë infektuar me koronavirus, ndërsa numri i viktimave atje ka shkuar në 129. Maqedonia e Veriut shënoi 3 viktima dhe 18 raste të reja në orët e fundit, me një total prej 54 vdekjesh nga COVID-19 dhe numëron më shumë se 1200 të infektuar. Autoritetet kanë lehtësuar masat kufizuese duke shtuar orarin e lëvizjes së qytetarëve. Greqia thotë se nuk është akoma koha për të lehtësuar masat, ndërsa raporton 116 viktima dhe më shumë se 2200 raste me COVID-19. Në Kosovë duket se ka një përkeqësim të situatës këto ditë, referuar shifrave që tregojnë një rritje të numrit të prekurve, por për të folur dhe për të kuptuar më mirë situatën aktuale, atje ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Kosova, mjekun infeksionist zotin Valbon Krasniqi. Mirëmbrëma, doktor Krasniqi. Mirëmbrëma edhe për juve dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë. A mund të na bëni një pasqyrim të dhënave të fundit në Kosovë, si paraqitet situata?
Po, në fakt vret një përshkallëzim edhe përsa i përket numrit të infektuarve që është në rritje, po ashtu edhe numrit të personave të cilët kërkojnë trajtim spitalor dhe që janë duke zhvilluar sëmundje në forma më të rënda. Këtë javë, po ashtu autoritetet shtetërore tona kanë rritur numrin e testimeve që i bëjnë në teren dhe ditën e djeshme për shembull kishim rreth 350 teste që u realizua në teren. Pra këtë javën e fundit është rritur ndjeshëm numri testimeve, ndërkohë që deri para një jave numri testimeve sillet dikon 100 ose më pak. Në total janë konfirmuar 598 raste saktësisht në nivel vendi dhe prej tyre deri më tani që nga kohë fillimit të epidemisë rreth 123 raste ose 124 raste kanë qenë të shtrira në klinikën infektive, pra kanë kërkuar trajtim spitalor. Nga këta 124 të shtrirë, rreth 60 tashmë janë shëruar, po flas për vetëm ata që kanë qenë të shtrirë në klinikën infektive, pasi ky numër të shëruarve është dyfish i kësaj në nivel vendi, përfshirë edhe personat të cilët kanë rezultuar pozitive dhe kanë qëndruar në shtëpitë e tyre dhe fatkeqësisht kemi 13 raste me çuri fatale dhe 3 raste tjera që janë raportuar edhe në komunat me shumicë të pakicave të komunitetit serb, sepse ju e dini që ne kemi një sfidë sa i përket kësaj çështje në Kosovë. Fatkeqësisht sot kishim edhe rastin e parë të humbjes jetës së një shtatzëne, e cila në klinikën tonë ishte e pranuar në datën 15 të këtij muaji. Në fakt ajo që nga momenti i ardhes në klinikë. Në fakt, doktor Krasniqi, vërtet ky ishte një lajm shumë i trisht, por fillimisht edhe nga organizata botërore shëndetësisë, sepse kisha ndërmend t'ju pyesja për këtë. Nga OBSH-ja është thënë se nënat shtatzëna ishin më pak të rrezikuara. Çfarë mund të themi për këtë rast? Po, edhe ne kemi përcjell të dhëna dhe po ashtu edhe nga statistikat e shteteve tjera që janë përballë më herët me këtë epidemi, kemi vërejtë se gratë shtatzëna nuk hyjnë në mesin e grupeve më të rrezikuara, në grupin e të paktën 5-6 kategorive që janë më të rrezikuara, pasi ato të bëjnë pjesë grupet e tjera, sidoqoftë isha duke thënë që e ndjera tashmë që nga momenti i ardhes në klinikë ishte në një gjendje të rëndë, ka ardhur e intubuar, e kyçur në aparat respirator, pra në ventilim mekanik, dhe fatkeqësisht nuk arriti të mbijetoj. Pra ka ardhur me datën 15 të këtij muaji dhe ka qëndruar dikun 5-6 ditë, që nga momenti është vendosur në repartin intensiv të klinikës sonë dhe aty kanë qenë ndjekur nga afër nga ekipi përbërë nga infektologu dhe anesteziologu dhe në konsultime të vazhdueshme me ginekologun. Ju thatë që gjatë periudhës ose ditëve të fundit ka patur një shtim të testimeve. A është kjo arsyeja, doktor Krasniqi, që situata në Kosovë të paktën po krijon perceptimin e një agravimi? Po dhe kjo mund të jetë një nga faktorët të ndikues, pasi që është krejtësisht e natyrshme sa më shumë testime që ju bëni, gjasat për të detektuar numër më të madh të infektuarve rriten në raport me numrin e testimeve që bën. Po ashtu këto testime pjesën më të madhe janë testime të ashtu quajtura të cakut, pra në grupet e kontaktit të personave që kanë pasur, që dihet se kanë pasur kontakt me të infektuarit me COVID. Dhe një fakt tjetër që po ashtu mendojmë që është në këtë periudhë është fakti se tani ne po lëm javën e 6, realisht po hym në javën e 7 që nga fillimi i pandemisë dhe që kemi parë në shtetet e tjera mesatarisht ka qenë dikon 4-5 javë deri në 8 javë kjo koha kur ka zgjatë, themi kështu, se kur është paraqitur përshkallëzimi i situatës për sa i përket numrit të infektuarve në nivel të një vendi. Ekspertët në Tiranë, sa herë që po komunikojnë, po thonë që treguesi më i fortë, zoti Krasniqi, i gjithë situatës, nëse një qytetar kërkon të bëjë një përmbledhje apo të kuptoj se sa e rëndë është situata, është që të shohë treguesin e personave që shtrohen. Si mund të themi në lidhje me këtë shifër, pra, çfarë paraqet Kosova? Pikërisht edhe ne ashtu mendojmë nga perspektiva e klinicistit, pasi unë jam klinicist, dhe ne i kushtojmë një vëmendje të posaçme numrit të personave që zhvillojnë sëmundjen dhe që kanë nevojë për trajtim spitalor.
Deri më tani këto shifra ose statistika përputhen në tërësi me shifrat dhe statistikat që kemi parë gjithandaj vendeve të botës. Ne kemi përsëritur dikun se 70-80% e personave do ta kalojnë infeksionin në forma të lehta ose të moderuara pa pasur nevojë të shtyhen në spital, dhe kjo ka ndodhur paktën deri më tani edhe tek ne. Nga këta 600 të konfirmuar, pra tërësisht 600, ne kemi pasur 124 të shtrirë, që i bën dikon mbase më pak se një 4 apo një 5 të gjithë personave të infektuar. Po ashtu edhe nga këta të shtrirë, pjesa dërmuese tyre kanë qenë me forma të rënda, me ndelikime në sistemin e mushkrive, pra me pneumoni, dhe ka pas raste mjaft të rënda që me ditë të tëra dhe me javë është dashur të mbanë oksigjenoterapi dhe ja kanë dalë të i kalojnë infeksionin. Sot nga organizata botërore e shëndetësisë erdhi një tjetër thirrje që të shmangen konfliktet politike, sepse mund të përkeqësojnë situatën nga koronavirusi, pra pandemin ose përhapjen e virusit në secilin shtet. Në fakt, këto përplasje nuk kanë munguar në Kosovë së fundi. Ishte dhe ajo akuza për testet e dhuruara nga Serbia. Çfarë komenti mund ta jepni për këtë situatë? Jo, ne jemi klinicist dhe shohim pacientët të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor. Ajo që mund t'ju them me siguri të plotë është që klinikat tona janë të hapura për të gjithë pacientët e shtetit të Kosovës të cilët kanë nevojë të marrin trajtim mjekësor, dhe mirëpresim të gjithë pacientët e çdo nacionaliteti të cilët eventualisht kanë nevojë për trajtim spitalor. Është tjetër gjë, qytetarët sa duan ta shfrytëzojnë një shërbim shëndetësor të caktuar dhe se në cilin shtet duan ta përdorin atë shërbim. Në fund të fundit është e drejtë e qytetarëve që të kërkojnë shërbimin shëndetësor, ku secili mendon se mund ta marrë shërbimin më të mirë të mundshëm. Sidoqoftë, ne jemi shumë të hapur dhe ne trajtojmë çdo pacient në mënyrën më të mirë të mundshme dhe në mënyrë të barabartë. Në fakt, në shumë shtete, zoti Krasniqi, po merren masa lehtësuese, po shkohet drejt skenareve të para apo të dyta në disa vende të tjera për hapjen dhe lirshmërinë e lëvizjes. Çfarë pritet në Kosovë? A është menduar një gjë e tillë? Po përsëris edhe një herë, unë jam klinicist dhe nuk jam shumë i thirrur për një gjë të tillë, mbas ekspertit e epidemiologjisë mund të bëjnë parashikime më të përafërta, por ne nga këndvështrimi ynë po mendojmë që mbase gjysma e parë e muajit maj mund të jetë më e lirshme edhe në Kosovë për sa i përket këtij aspekti, por të shohim si do të rrjedhin gjërat. Doktor Valbon Krasniqi, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që na përcolle. Faleminderit juve, punë të mbarë. Vendet të ndryshme evropiane kanë nisur me zbatimin e planeve të tyre për rihapjen e ekonomisë, ndërsa shifrat në pandeminë koronavirus mbeten ende të larta. E vendet e përvitshme vijojnë të anullohen, teksa shtohet gjithashtu edhe frika për një rishpërthim të COVID-19 në kontinentin e vjetër. Shifrat për pandemin koronavirus nuk janë ende në zero, por dëshira për t'ju rikthyer normalitetit është e madhe. Shtetet të ndryshme të kontinentit evropian kanë përgatitur plane për të nisur lehtësimin gradual të kufizimeve, pavarësisht se Organizata Botërore e Shëndetësisë thekson se është ende e errët për këtë. Gjermania është vendi që ka menaxhuar më mirë pandemin dhe numëron mbi 147.000 të infektuar dhe 4.800 viktima, një nivel më të ulët vdekshmërie krahasuar me vendet e tjera. Qytetet shumta kanë këshilluar banorët që të përdorin maska në ambiente publike dhe në punë, ndërsa po rihapen dyqane dhe biznese të tjera. Ndërkohë, Bavaria anuloi festën tradicionale të birrës, e njohur ndryshe si Oktoberfest. Në Spanjë, autoritetet po tregojnë më shumë kujdes, ndërsa bilanci viktimave nga COVID-19 mbetet ende i lartë dhe pësoi një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. 430 persona humbën jetën në 24 orët e fundit, me një total fataliteti prej më shumë se 21.000 viktimash. Që prej shpërthimit të pandemisë, në Spanjë janë infektuar më tepër se 204.000 persona. Bizneset si hotele, bare dhe restorante po shfrytëzojnë disa plane për të operuar gjatë sezonit turistik. Po mendohet ndërtimi i dhomave të xhamit e deri tek vendosja e tavolinave në një distancë prej 2 metrash. Franca ende po heziton në rihapjen e ekonomisë përballë shifrave tepër të larta ditore. Por izolimi ka nxitur një fenomen tepër negativ. Në lagje të ndryshme të Parisit janë regjistruar raste të shumta vandalizmi dhe trazirash, teksa banorët kërkojnë lehtësim të kufizimeve. Virusi pandemik ka shkaktuar më shumë se 20.000 viktima dhe ka infektuar mbi 156.000 persona.
Një tjetër shtet që po tregon shumë kujdes në rihapjen e vendit është edhe Mbretëria e Bashkuar. Një studim i publikuar së fundmi tregon se bilanci i viktimave nga COVID-19 ishte 40% më i lartë se shifrat ditore të raportuara nga qeveria. Britania raporton më shumë se 129.000 të prekur nga virusi pandemik dhe mbi 17.000 viktima. Vetëm shtetet skandinave të Europës ka një qasje më të zbutur ndaj emergjencës, duke hapur biznese të shumta dhe janë në një fazë më të avancuar të rihapjes ekonomisë dhe kthimit në përditshmëri. Organizata botërore e shëndetësisë këshillon vendet që të punojnë së bashku për të kapërcyer emergjencën e shkaktuar nga pandemia koronavirus. Drejtori i përgjithshëm Tedros Ghebreyesus tha se përplasjet politike dhe heqja e shpejtë e masave kufizuese do të ndihmojnë për hapjen e COVID-19. Bota duhet të bëhet bashkë për të kapërcyer pandemin COVID-19. Këshilla vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Duke folur nga Gjeneva në Zvicër, drejtori i përgjithshëm Tedros Adhanom Ghebreyesus paralajmëroi se e keqja më e madhe është ende para nesh nëse nuk ka solidaritet global. And if there is global solidarity, nëse kemi solidaritet global dhe shikojmë këtë si armik të përbashkët për njerëzimin dhe japim më të mirën tonë duke kuptuar se ky është një virus i ri dhe i rrezikshëm, sigurisht që mund ta fitojmë këtë betejë. Pa unitet kombëtar dhe pa solidaritet global, më besoni, më e keqja është ende para nesh. Le ta parandalojmë këtë tragjedi. let's prevent this tragedy. Zyrtari i lartë i OBSH-s u bëri thirrje vendeve që të mos politizojnë virusin, por të punojnë së bashku për të frenuar përhapjen e COVID-19 në të gjithë botën. Ju lutem, punoni së bashku, mos e përdorni virusin si një mundësi për të luftuar njëri tjetrin apo për pikë politike. Është e rrezikshme, është si të luash me zjarrin. Këto probleme politike mund të nxisin më tej këtë pandemi. Ndër të tjera, OBSH paralajmëron vendet që të rishikojnë me kujdes planet e tyre për rikthim në normalitet, pasi mund të shkaktojë një shpërthim të ri të pandemisë nëse masat kufizuese hiqen më shpejt nga ç'duhet. Më shumë se 2.400.000 persona janë infektuar me COVID-19 në të gjithë botën dhe prej tyre kanë humbur jetën mbi 170.000 vetë. Niveli i lartë i ndotjes së ajrit shton vdekshmërinë prej koronavirusit. Sipas 2 studimeve të realizuara së fundmi në qytetet ku ajri është më i ndotur, COVID-19 ka qenë më tepër agresiv. Niveli i lartë i ndotjes mund të shtojë rrezikun e vdekjes nga COVID-19, sugjerojnë 2 studime të zhvilluara së fundmi. Doktor Maria Neira nga Organizata Botërore e Shëndetësisë thot për BBC se vendet me nivel të lartë të ndotjeje, shumë nga të cilat në Amerikën Latine, Afrikë dhe Azi, duhet të intensifikojnë përgatitjet për të bërë balë emergjencës së mundshme. Sipas studimeve, atje ku ajri është më i ndotur, pandemia ka rezultuar më agresive. Ekspertët theksojnë se është ende herët që të provohet lidhja e drejtë për drejtë mes dy gjërave, por studiuesit e Universitetit të Harvard në Shtetet e Bashkuara pretendojnë se vdekshmëria është rritur me 15% në zonat që kanë pasur shtim të smogut në vitet e para pandemisë. Grimcat të PM 2.5 që cilësohen si përgjegjëset kryesore janë lidhur më herët edhe me problemet shëndetësore si infeksion të rrugëve të frymarrjes apo kancerin në mushkëri. Studimi tjetër është kryer nga Universiteti i Sienës në Itali dhe ai i Aarhus në Danimark. Në to pretendohet se në rajonin e Lombardisë vdekshmëria nga COVID-19 është 12%, ndërsa në pjesën tjetër të Italisë vetëm 4%. Për këtë, sipas shkencëtarëve, ka kontribuar niveli më i lartë i ndotjes në veritë e Italisë. E megjithatë, duhet marrë në konsiderat edhe mosha e popullsisë e gjithashtu politikat parandaluese të rajoneve. Mirë, do të vjojmë më tej me të tjera zhvillime, do të kemi një tjetër komunikim të drejtë për të kuptuar dhe për t'i dhënë më shumë hapësirë në këtë pjesë të tretë të këtij ditari special. Asaj se çfarë po ndodh në vende të tjera, kishim komunikim të drejtë për të kuptuar më mirë se çfarë po ndodh në Kosovë, pra për rajonin, me zotin Valbon Krasniqi më herët. Tani do të shkojmë në Britaninë e Madhe për të kuptuar se çfarë po ndodh atje, ku në Britani në fakt numri i viktimave ka arritur në mbi 17.000 aktualisht që flasim, ndërsa të prekurit janë 129.000. Mbretëria e Bashkuar ndërkohë po tregon shumë kujdes me lehtësimin e masave shtrënguese. Për të folur për këtë situatë, siç e shihni në ekran, un kam në lidhje të drejtë për drejtë është zoti Lavdrim Krashi, është aktivist i komunitetit shqiptar në Londër dhe një herë është edhe punonjës në Bashkinë e Londrës. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me neve.
Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Krashi, unë e di që ju vërtet nuk jeni angazhuar në fushën e mjekësisë, por do duhet ndalesha me ju tek situata që po përjeton fillimisht Britania, nga pozicioni juaj dhe nga sa keni hapësirë për të parë situatën. A mund të themi se në Britani po njihet një përmirësim i situatës? Çfarë mund të na përshkruani? Në të vërtet, 2 javët e fundit, pra java e kaluar dhe kjo javë, është koha e asaj që quhet plateau, pra grafiku i numrit të infektuarve çdo ditë nuk po rritet, gjithashtu edhe numri i viktimave, ndonë se sot ka pas një rritje të madhe në krahasim me ditën e djeshme, por kjo ka lidhje me faktin se ka një problem në raportimin e viktimave gjatë fundjavës, kështu që e marta në të vërtet gjithmonë ka pas numër më të madh. Por përndryshe, numri i të infektuarve dhe numri i viktimave po arrin një farë stabiliteti, themi ka arritur pikun dhe pritet që ndoshta nga fundi kësaj jave dhe java tjetër të filloj një rënje. Përpara se t'ju drejtoj një pyetje tjetër, zoti Krashi, është e vërtet, pra është i saktë si informacion që në Britani bëhet raportim i shifrave javore, nuk është ditore, apo jo, është e saktë kjo? Është ditore, por gjatë ditëve të javës dhe weekendi, pra të shtunën dhe të dielën, dhe të hënën, numrat nuk janë të saktë, për arsye se këtu mënyra se si funksionon shërbimi shëndetësor kombëtar ka 42 të themi rajone dhe jo të gjithë janë të saktë në raportimin e viktimave gjatë weekendit. Të shtunë, të diel dhe si rezultat e kësaj edhe të shtunën, edhe të dielën dhe të hënën, numri i viktimave që raportohet në fakt nuk është reflektiv, nuk është i vërtet, nuk është i saktë. Dhe këtë pastaj e rregullojnë ditën e martë, ku historikisht ka 3 javë që e marta ka pas numrin më të madh të viktimave. Është një tregues ky e qartë, e kuptoj. Po ndërkohë në Britani pati një debat shumë të madh dhe u pa dhe me shumë kuriozitet nga jashtë, nga shtetet tjera, përfshirë edhe ne këtu në Shqipëri, për masat e marra dhe qasjen e qeverisë ndaj situatës. Si po shihen ndërkohë, çfarë thuhet për masat? Ju çfarë mund të na përshkruani? Çfarë mendimi mund të na jepni? Masat që mori qeveria britanike ishin të ngadalshme, mund të themi. Është shumë kollaj për të ulur këtu sot dhe për të kritikuar këdo. Në fakt, kriza që po kalon e gjithë bota, jo vetëm Britania e Madhe, po e gjithë bota është një krizë krejtësisht e pa parashikuar. Dhe si e tillë e gjeti të papërgatitur gjithë botën në fakt. E natyrisht edhe Britaninë e Madhe dhe si që edhe shprehet i dha atë Britanisë Madhe fillimisht ajo ishte shumë e ngadalshme në implementimin e masave shtrënguese, aq sa i habitit themi një pjesë të madhe të Evropës kontinentale. Por e vërteta është se për sa i takon këtij virusi, shumë bukur e thatë që në fillim unë nuk jam specialist i fushës, por gjithsesi kuptojmë sa kuptojnë gjithë të tjerët. Ne sot dim shumë më tepër rreth koronavirusit se sa dinim para datës 5 mars. Them 5 mars për arsye se ajo është dita kur ka ndodhur viktima e parë nga koronavirusi në Britaninë e Madhe. Pra, u dash që kjo smundje të mërshme të hynte në Evropë dhe vetëm nga Evropa pjesa tjetër e botës ka marrë informacion të saktë, të themi, dhe sot ne dim shumë më tepër, ndosë nuk dim gjithçka, po dim shumë më tepër se sa që dinim para fillimit të marsit të këtij viti. Shumë shtete po raportojnë skenare apo plane masash për të rihapur, sidomos në funksion të ekonomisë. Çfarë po flitet? Në Londër të paktën, duke qenë se po shohim që ka një prirje që çdo skenar apo mas hapje të adresohet në variantin lokal, apo jo? Patjetër, në fakt Londra është shumë specifike, është si të themi shtet brenda shtetit, ndoshta si Vatikani në Itali, për arsye të numrit të popullsisë etj. Këtu në Britaninë e Madhe është vendosur që do të ketë një qasje kombëtare, pra nuk do të ketë një qasje për Londrën dhe një qasje tjetër për një rajon tjetër, dhe hapja e ngadalshme nuk do të fillojë të paktën deri në datën 7 maj. Ku bën posaçërisht 6 javë nga koha e mbylljes ose nga koha e masave. E thënë kjo nuk do të thotë që Britania e Madhe nuk ka marrë masa të tjera, lehtësuese të themi, për sa i takon ndihmës ose asistencës që mund të jepet njerëzve të cilët kanë humbur punën e tyre, bizneset që janë detyruar të mbyllen, njerëzit të cilët kanë hasën në vështirësi
të jetës së përditshme, siç është për shembull pagesa e qeras së banesave apo shpenzimet e tjera për të jetuar. Duke qenë se jeni angazhuar në Bashkinë e Londrës, çfarë thuhet në këtë institucion, çfarë analizash qarkullojnë aty, si ishte qasja e qytetarëve, londinezëve, ndaj masave shtrënguese, flasim gjithnjë për këtë, pra pati vrulli i parë i masave ishte shtrënguese për të evituar përhapjen. Si ishte përjetimi ose mund ta themi kështu i qytetarëve? Tani reagimi qytetar ka qenë kredizakonshëm si reagimi në vendet të tjera, një përzierje, një pjesë të surprizuar, një pjesë që nuk e donin, një pjesë që e donin. Dhe në të vërtetë rezultoi që është masa më e mirë që është marrë, jo vetëm në Britani, në Londër, por edhe në vendet e tjera. Është pak ironike për arsye se si masë kjo është masë shumë primitive të themi, ndërkohë që ne presim nga specialistët e fushës që të zhvillojnë vaksinat apo zhvillojnë ilaçet për trajtimin e kësaj sëmundje etj. E në fakt u detyruar gjithë botat, gjithë qeveritë e botës u detyruan që të marrin një masë shumë primitive, siç është mbyllja e njerëzve. Zote Krashi, ju jeni angazhuar dhe me komunitetin e shqiptarëve atje. Çfarë mund të na thoni? A ka shqiptar të prekur? Çfarë informacione keni ju? Ne kemi një komunitet shqiptar rreth 100.000 njerëz, numri sakt nuk dihet, dhe kjo është për sa i përket njerëzve të cilët janë të regjistruar, dhe ka dhe një numër tjetër që ne i quajmë ilegal ose në të zezë që quhet. Pra numri i përgjithshëm mund shkojë rreth edhe 120-130.000 njerëz. Unë po ju jap shifra shumë të sakta, më aq sa di unë, natyrisht ne nuk mund të kemi të gjitha shifrat. Ndër komunitetin shqiptar në Britani ka deri tani 8 viktima, qytetarë shqiptar të cilët fatkeqësisht kanë ndruar jetë, 2 prej të cilëve janë prej Kosovës dhe 6 të tjerë janë shqiptar nga Shqipëria. Ndërkohë, unë nuk mund të jap një numër të saktë të njerëzve të infektuar. Ka dhe një problematik, sidomos po vërehet, dhe nuk e di nëse keni cekur në buletinet e lajmeve që jepen në Britaninë e Madhe, por qeveria britanike ka ngritur një task force për arsye se shihet që numri i njerëzve që preken dhe që janë dhe viktima në mënyrë ultimative të këtij virusi vijnë nga komunitetet etnike dhe mendohet, ka shumë arsye natyrisht edhe ai komisioni sapo ka filluar nga puna, por një nga arsyet mendohet të jetë edhe fakti që komunitetet, përfshi edhe komunitetin tonë, se dhe ne si të tjerët jemi, e mbajnë informacionin shumë brenda tyre. Pra, nuk e di nëse mund të shprehem kanë turp të thonë që jam i prekur nga koronavirusi, por në të vërtetë është shumë më e lehtë që një qytetar britanik 24 karat të themi e deklaron një gjë të tillë sesa një përfaqësues nga një komunitet tjetër. Në këtë kuptim nuk e di, nuk mund të them se sa kjo shprehet edhe ndërmes qytetarëve të komunitetit ton, por nuk mund të jepet një shifër sakt. Patjetër që duhet të ketë njerëz, për shembull unë personalisht me lidhjet që kam qoftë personale familjare, por edhe nëpërmes punës, natyrisht sepse ne ndihmojmë një numër shumë të madh të njerëzve, rreth 1 milion njerëz, të cilët janë të prekur drejt për drejt. Dikush ka humbur punën dhe bashkia e ndihmon dhe asiston, dikush ka qenë nga këta që jetojnë në rrugë, pasi nuk kanë banesë ose janë të pastre, dhe bashkia ka marrë qendra, ka krijuar qendra sociale të posaçme për ta. Pra, natyrisht edhe unë kam parë një herë më shqiptar, një herë sapo të shikoj e vërej, e kuptoj. Pra, ka shumë njerëz, por shifër është e pamundur për ta. Në fakt është mjaft interesante ajo çfarë na thatë në këto momente, por ngritja task force-s si mendohet se do ta zgjidh këtë? Është një çështje inspektimi, komunikimi me njerëzit, pra nëse është mund ta quajmë një çështje kulture, pra nuk kanë turp ta thonë ose kompleksiteti, nuk e di si ta quaj, po si mendohet se do të zgjidhet kjo, sepse është e rëndësishëm dhe gjurmimi apo jo? Absolutisht që është shumë e rëndësishëm gjurmimi dhe duhet të riaktivizohen, për shembull, masat më përpara kanë qenë, ja të them një aspekt shumë të thjeshtë, për sa i takon është parë një numër shumë i madh, rritje shumë e madhe e njerëzve të cilët janë viktima të dhunës në familje, kryesisht gra. Dhe ky si fenomen më përpara kryesisht vërejë nëpër shkolla.
shkollat tashmë janë të mbyllura, janë të hapura shumë pak vetëm për disa punonjës të caktuar, si ata që punojnë në shërbimin shëndetësor kombëtar, në polici apo në vende të tjera kyçe. Pra, ka humbur kjo. Kështu që i del detyrë autoriteteve lokale ose qeverisë vendore, bashkive, që i themi ne, për të gjetë mekanizmat e saj për të identifikuar këto njerëz dhe për të raportuar sa më shumë. Zoti Krashi, duke qenë se jeni angazhuar në Bashkinë e Londrës, çfarë mund të thoni në harkun kohor të 2 muajve të fundit? Si ka ndryshuar e gjithë curia e këtij si institucion? Tashmë çdo gjë rrotullohet mbi një temë. Si mund na e përshkruash? Patjetër, çdo lloj departamenti, të gjitha bashkitë, qeveritë e tjera kanë departamente të ndryshme, e në fakt që në të paktën në datën 23 mars, atë ditë kur është mbyllur, është shprehje që përdorim ne, Britania e Madhe, të gjitha departamentet janë shkrirë në një dhe është anti-Covid, lufta kundër Covidit. Përsa të gjithë departamenti i strehimit, departamenti i shërbimeve shoqërore, apo edhe të gjitha departamentet e tjera. Pra janë një, nuk ka më si më përpara. I gjithë stafi ka qenë në datën 23 mars që punon në mënyrë virtuale, pra nga shtëpia, por të gjitha shërbimet ndaj qytetarëve vazhdojnë të jepen ashtu siç kanë qenë edhe më përpara. A është dëmtuar rënd ekonomia e një qytetari anglez gjatë gjithë kësaj periudhe? Sa kanë ndikuar këto backup-et, po i quaj unë, nga autoritetet, nga qeveria, pra në aspektin financiar flas? Po patjetër që ekonomia personale dhe natyrisht edhe ekonomia jo në përbashkët e gjithë është dëmtuar jashtëmase. Shifrat, ekonomistët japën shifra të ndryshme. Mendohet që në fund të 3 mujorit, sepse masat janë 3 mujore, për shembull masat stimuluese që quhen, këtu ka 3 masa deri tani, për shembull të gjithë qytetarët të cilët kanë humbur punën janë bërë pjesë e një procesi i cili quhet furlong, që mua më kujton kohën në vitet 90-91, kur ndërmarrjet shtetërore në atë kohë i pagonin qytetarët që ngeleshin pa punë në masën 80%. Pra, çdo qytetar britanik i cili ka humbur punën si rezultat i Covid-19-s, shteti, qeveria qendrore, nëpërmes drejtorisë përgjithshme të tatimeve, më duket se është organizata si motor në Shqipëri, i siguron pagesën në masën 80%, por që kjo është kufizuar deri në 2500 pound. Pra, nëse është një person i cili fitonte 2000 pound më përpara, tani do të marri 1400. Ndërsa nëse është një qytetar i cili ka pas fituar 100.000 pound dhe tani ka ngelur pa punë, ai nuk do të marrë 100.000 pound, do të marrë 2500 në muaj. Duke qenë se situata është përjetuar ndryshe nga sisteme sociale apo shëndetësore në shtetet ndryshme për shkak të karakteristikave që ka secili vend, çfarë po përcjell sistemi shëndetësor britanik? Të paktën në pamje të parë, është folur që në disa vende që mund të kenë qenë në nivelet të tjera ekonomike nga Anglia apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull Italia dhe Spanja, janë tronditur në sistemet shëndetësore. Çfarë duket në Britani? Në fakt, shërbimi shëndetësor kombëtar është një nga krenaritë më të mëdha të sistemit politik britanik që pas luftës së dytë botërore. Dhe për të qenë krejt e vërtet, masat që u morën ishin shumë drastike, pikërisht për të shpëtuar, është fjala që përdorin këta, shërbimin shëndetësor kombëtar. Duket se ja kanë arritur qëllimin. Për shembull, unë sot po shikoj lajmet dhe spitalet që janë të dezignuara vetëm për të trajtuar qytetarët ose pacientët me Covid-19 kanë një kapacitet për 30% të papërdorur. Pra, mund të marrin akoma më shumë pacient. Çka do të thotë që nuk e ka thyrë, nuk e ka break akoma. Dhe shpresojmë me këto trendet që po shkojnë, numri i viktimave po zvoglohet dhe numri i të infektuarve po zvoglohet nga dita në ditë, shpresohet shumë që shërbimi shëndetësor kombëtar do t'ja dali. Një nga problemet që ka Britania është numri jo i mjaftueshëm, një nga kritikat, nëse do të themi, po kritik në konstruktive gjithmonë, është numri jo i madh i testeve. Pra këtu ka rreth 360.000 teste me sa di unë, dhe nga këta 1/3, pra rreth 130 siç e thatë edhe ju, kanë rezultuar pozitiv. Ndërkohë, po të krahasosh me vende fqinje, për shembull Franca ka rreth 2 milion të tilla teste.
Pra kjo është një nga kritikat konstruktive që mund bëhet. Në fakt kjo mbase është një çështje strategjie, por përpara se të përfundojmë bisedën bashkë, duhet ju pyes në aspektin personal. A keni frikë nga gjithë kjo? Si e keni përjetuar në aspektin emocional gjithë situatën? Arlind, është një pyetje shumë e bukur. Ditë të ndryshme, kemi pas emocione të ndryshme, por flas për veten time gjithmonë. Në fillim, personalisht, jo se s'kam besuar, por kam qenë shumë skeptik për sa i përket kësaj. Nuk mendoj që do të ishte një virus kaq i fuqishëm, i cili do të mbyllte brenda botën, në të vërtet. Dhe pak ditë më mbrapa mora vesh që një nga miqtë e mi ishte i infektuar dhe u detyrua që të shtrohet në spital. Për fat mirë nuk shkoi në intubim, vetëm me ato maskat e oksigjenit. Dhe ajo ngjarje në fakt e bëri reale tek unë se çdo të thot COVID-19. Dhe që atëherë kam ndryshuar qasje. Çka do të thotë që deri në atë ditë unë shkoja në punë ditë për ditë, përdorej atë transportin publik ditë për ditë, që nga e ditë e mbrapa nuk e kam përdorur më një gjë të tillë, për arsye se jam shumë më koshient rreth këtij virusi. Do të ishte interesante edhe diçka të fundit. Ne sot kemi folur për impaktin që do ketë pandemia koronavirusi në turizmin shqiptar dhe i kemi dedikuar mjaft minuta sot. Çfarë po këshillohet në Britani? Po bëhen prenotime për pushimet? Janë dhënë këshilla se si do të zhvillohet e gjithë kjo? Po, në vërtet anglezët janë tipat veçantë ndoshta në Evropë, i bëjnë prenotime qysh vitin e kaluar për nga shtatori tetori 2019 për verën e këtij viti. Dhe këshilla deri tani është prisni, rrini në stand-by. Për arsye se nuk i dihet se si do të shkojë puna. Ka një problem për sa i takon turizmit, sepse ai lidhet me transportin në rastin e britanikëve, po edhe në të tjerëve. Dhe fare mirë Britania mundoi, supozojmë, të hap transportin ajror me vendet e tjera. Por kjo është një trafik i dyanshëm. Nëse Britania do, por Shqipëria nuk do për shembull, atëherë nuk mund të ketë trafik për sa i përket kësaj. Pritet një marrëveshje midis shteteve. Patjetër që duhet të ketë marrëveshje midis shteteve dhe natyrisht për sa i përket Britanisë dhe me bllokun e Bashkimit Evropian. E qartë. Unë të falenderoj shumë për këtë bisedë, na përcolle shumë informacione, mbi gjitha ishin të vlefshme për të kuptuar se si ndodhet komuniteti i shqiptarëve në Angli. Lavdrim Krashit, falenderoj për këtë bisedë dhe për informacionet që përcolle, të uroj shëndet. Faleminderit. Presidenti Amerikan Donald Trump do të pezullojë të gjithë procesin e migracionit në vend përmes një urdhri ekzekutiv. Vendimi i tij vjen si pjesë e masave për të luftuar pandeminë koronavirus dhe për të mbrojtur vendet e punës së amerikanëve. Emigracioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është pezulluar përkohësisht për shkak të pandemisë koronavirus. Vendimi vjen nga presidenti Donald Trump, i cili njoftoi se do të nënshkruajë një urdhër ekzekutiv për këtë, për të lajmëruar amerikanët dhe të gjithë botën për mbylljen e kufinjve, sigurisht që zgjodhi rrjetin social Twitter. Për shkak të sulmit nga armiku i padukshëm, si dhe nga nevoja për të mbrojtur vendet e punës për qytetarët tanë të mrekullueshëm, do të nënshkruajë një urdhër ekzekutiv për të pezulluar përkohësisht emigracionin në Shtetet e Bashkuara. Kreu i Shtëpisë së Bardhë nuk dha shumë detaje dhe është e paqartë se cilat programe do të preken. Gjithashtu nuk dihet nëse Trump do të jetë në gjendje ta zbatojë këtë urdhër. Kritikët akuzojnë qeverinë federale se po përdor pandeminë për të bllokuar emigracionin. Vendimi i presidentit amerikan vjen ndërsa Shtëpia e Bardhë pohon se më e keqja nga koronavirusi ka kaluar dhe këshillon rihapjen e vendit. Masat kufizuese të vendosura nga shtetet të shumta amerikane për të frenuar përhapjen e COVID-19 kanë paralizuar pjesë të ndryshme të ekonomisë. Në 4 javët e kaluara, më shumë se 20 milion amerikanë rezultuan të papunë. Shtetet e Bashkuara janë vendi më i prekur në botë nga virusi pandemik. COVID-19 ka prekur më shumë se 780.000 persona dhe ka vrarë mbi 40.000 vetë, sipas të dhënave të raportuara nga Universiteti Johns Hopkins. Shtohen zërat që kërkojnë transparencë nga Kina lidhur me menaxhimin e emergjencës së shkaktuar nga pandemia koronavirus. Pekini mohon të ketë fshehur të dhëna dhe pretendon se origjina e virusit jetë nga tregu i kafshëve të egra në Wuhan.
Bota shton presionin ndaj Kinës për të treguar të vërtetën lidhur me menaxhimin e virusit pandemik. Linjës amerikane me kritika dhe dyshime të forta për mungesën e transparencës janë bashkuar dhe vende si Australia, Britania e Madhe dhe Franca, ndërsa kancelarja gjermane Angela Merkel zgjodhi një qasje më të butë, duke kërkuar vetëm qartësi. Besoi se një Kinë më transparente për origjinën e virusit do të ishte më mirë për të gjithë botën dhe një mundësi për të nxjerrë mësime. Shpreh ajo duke shmangur retorikën konfrontuese me Kinën, partnerin më të madh tregtar të Gjermanisë. Tonet më të ashpra ndaj qeverisë së Pekinit kanë ardhur nga Australia, vendi i cili kërkoi një hetim ndërkombëtar për menaxhimin e situatës në lidhje me pandeminë në Wuhan të Kinës, por edhe në tërësi. Kjo ngjalli dhe një reagim të ashpër. Që për shpërthimi të virusit, Kina ka vepruar në një mënyrë të hapur, transparente dhe të përgjegjshme, duke ndërmarrë një sër masash. Kina raportoi më njëherë në Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe ndau informacione lidhur me sekuencën gjenetike të koronavirusit të ri dhe bashkëpunoi me ekspertët e qendrës ndërkombëtare për parandalimin dhe kontrollimin e epidemive. Gjithashtu komentoi dyshimet se virusi pandemik mund të ketë origjinën nga laboratori shkencor i Wuhanit, pistë e cila po hetohet nga inteligjenca amerikane. Çdo dyshim lidhur me transparencën e Kinës në parandalimin dhe kontrollimin e pandemisë nuk është në një linjë me faktet dhe nuk respekton përpjekjet dhe sakrificat e mëdha të popullit kinez. Kemi përsëritur vazhdimisht se origjina e koronavirusit është një çështje serioze shkencore, e cila duhet të zgjidhet nga shkencëtarët dhe ekspertët mjekësor. Kina mbështet me forcë idenë se Covid-19 është transmetuar nga lëkuriqit e natës tek njeriu dhe zanafilla e përhapjes është një treg i kafshëve të egra në Wuhan. Nga Spitali Qendror i Wuhanit vjen një histori tepër e çuditshme, e cila raportohet nga televizioni publik i Kinës. 2 mjek të prekur nga koronavirusi janë zgjuar pas 1 muaji në terapi intensive, por lëkura e tyre kishte marrë një ngjyrë më të zezë. Ekspertët shpjegojnë se kjo ka ndodhur për shkak të efekteve të një ilaçi të përdorur për kurimin e tyre, i cili ka shkaktuar keq funksionimin e mëlçisë, aq sa të ndryshojë edhe pigmentin e lëkurës. Shkencëtarët theksojnë se situata do të kthehet në normalitet sapo trupi i 2 mjekëve të nisë funksionimin e zakonshëm. Edicioni futbollistik duhet mbyllet pavarësisht ndërprerjes së gjatë nga koronavirusi. Ky është rekomandimi i fortë i dhënë nga UEFA në videokonferencën e zhvilluar me sekretarët e përgjithshëm të 55 federatave anëtare. Mesazhin e dhënë nga presidenti i Konfederatës Evropiane Aleksandr Ceferin e konfirmoi edhe Federata Shqiptare e Futbollit, sipas të cilës direktiva e UEFA-s është që kompeticionet kombëtare në mbar kontinentin të mbyllen për të nxjerrë në fushë verdiktet e sezonit. Gjatë mbledhjes u prezantuan edhe disa opsione për kalendarët në lidhje me skuadrat përfaqësuese dhe për ndeshjet e kompeticioneve të klubeve. Vendimet për mbylljen e kampionateve kombëtare apo për ndeshjet ndërkombëtare do të bëhen publike pas mbledhjes së Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s që do të zhvillohet këtë të njëjtën. Qëndrimi në izolim për një kohë të gjatë ka shtyrë njerëzit që të gjejnë mënyra alternative për të ushtruar sportet e tyre të dashura. Në Itali, 2 vajza kanë çuar lojën e tenisit në nivele tepër të larta. Ato luajnë pa ndërprerje në terracat e 2 pallateve të ndryshme, ndërsa kjo seancë stërvitore ishte kërkuar nga trajneri si provë për angazhimin e tyre nga shtëpia. Ndjekim pamjet pa koment. Mirë, do të bëjmë së bashku edhe një pasqyrë të fundit sa i takon të dhënave në të gjithë botën pra pandemisë globale të koronavirusit, situata në çdo shtet, paktën shtetet më të prekura dhe më të ndikuara nga kjo pandemi. Kemi thënë gjatë kësaj hapësire informative se sot koronavirusi ka kaluar 2,5 milionë të infektuarit në të gjithë botën. Kujtojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu siç kemi thënë gjatë hapësirave informative ose gjatë këtyre ditëve, janë vendi me numrin më të lartë të infektuarve në të gjithë botën. Harta që unë kam pas shpine është ajo që serviret dhe sillet nga Universiteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës John Hopkins, ku do të shohim se janë
edhe njerë një pasqyrë totale. Atëherë, shkojmë tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës me ndihmën e kolegëve në regji, ku për momentin janë 810.000 mbi 810.000 të infektuar me koronavirus. Aktualisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sipas raportimit fundit të bërë, janë mbi 43.000 jetë të humbura si pasojë e COVID-19, pra jetë humbura pas hospitalizimit, ndërsa të shëruar janë mbi 74.000 persona të cilët janë rekuperuar dhe të shëruar tashmë nga COVID-19. Shifër mjaft interesante është ajo e testimeve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri më tani janë zhvilluar mbi 4 milion testime në të gjithë shtetet amerikane, çka ka çuar dhe në raportimin e kësaj shifre, ndërsa për momentin janë mbi 118.000 persona të hospitalizuar. Është një tregues mjaft i fortë ky i personave të shtruar në spital sipas ekspertëve. Është një shifër që kërkon vërtet vëmendje dhe kjo është ajo pra shifra që vërtet të jep atë informacioni real për të kuptuar se sa e rëndë është vërtet situata në një vend përfshirë dhe Shqipërinë. Spanja është vendi i dytë në të gjithë këtë renditje të bërë nga Universiteti John Hopkins, ku raportohen 204.178 persona të infektuar dhe deri më tani janë ndarë nga jeta si pasojë e COVID-19-s 21.282 persona. Pra ishte kjo pasqyra që vjen nga Spanja, ku ndër të tjera raportohet se janë mbi 82.000 persona të shëruar dhe që cilësohen si të rekuperuar. Italia, vendi ynë fëqinj, raporton mbi 183.000, janë thuajse 184.000 persona të infektuar sipas përditësimit fundit të mbrojtjes civile italiane që është bërë gjatë ditës së sotshme. Në Itali ndërkohë janë 24.648 jetët e humbura deri më sot. Italia ndërkohë flitet se do të ketë një plan hapje, siç është bërë ditur gjatë raportimeve të fundit, përfshirë edhe ditën e sotme, në ditët e para të muajit maj. Ndërkohë, 51.600 persona janë raportuar si të shëruar nga koronavirusi. Franca është pas Italisë, sipas shifrave që raportohen, aty janë të prekur mbi 156.000 persona dhe deri në momentet që flasim, jetët e humbura nga COVID-19 janë 20.825, sa kaq raportohet edhe për mbi 39.000 persona që kanë lënë spitalet, nuk janë më të hospitalizuar dhe cilësohen si të shëruar dhe të rekuperuar nga COVID-19. Gjermania, deri në momentet që flasim, raporton 128.000 persona të infektuar dhe shifra më do me thënë se nga të gjithë këto, jo vetëm në Gjermani, por në shumë shtete ku mund të bëhen krahasime, është ajo e jetëve të humbura. Kjo tregon dhe atë menaxhim që Gjermania i ka bërë të gjithë situatës. Janë 4.961 jetë të humbura në Gjermani si pasojë koronavirusit, ndërsa të shëruar raportohen mbi 95.000, konkretisht 95.200 të tillë pra në Gjermani. Në Mbretërinë e Bashkuar, ku kishim pak minuta më herët dhe një komunikim të drejtë për drejtë, raportohen 130.000 mbi 130.000 persona të infektuar, ndërsa numri i vdekjeve ka pësuar një rritje, por po flitet për një kurbë të shesht në Britani, ashtu siç dëgjuam dhe nga komunikimi më hershëm. Janë 17.378 jetë të humbura si pasojë e COVID-19-s, ndërsa të shëruarit janë në nivele të ulta krahasuar dhe me vendet e tjera. Janë 638. Në Turqi, ndërkohë, raportohet një rritje, në fakt ka patur pak vëmendje Turqia për shkak se rritja erdhi më vonë, ashtu si Spanja që mori hapa dhe kërceu në shifra duke kaluar dhe Italinë sa i takon numrit të infektuarve. Në Turqi për momentin janë të infektuar mbi 95.000 persona dhe raportohen se janë ndarë nga jeta 2.259 të tillë për shkak të COVID-19-s. Shohim ndërkohë dhe çfarë raportohet nga Turqia sa i takon personave të shëruar, janë thuajse 15.000 të tillë deri në momentet që flasim. Kjo ndërkohë ishte pasqyra edhe për në Turqi, por jedhim një sy dhe Iranit, ku në fillim të pandemisë paraqitej si një ndër shtetet më problematike, ku raportuan dhe zyrtar apo ministra të infektuar me COVID-19. Në momentin që flasim, në Iran raportohen 84.802 persona të infektuar dhe deri tani janë ndarë nga jeta mbi
5200 persona. Do me thënë se në raport me numrin e të infektuarve është dhe shifra e personave të shëruar. Ndërkohë, shohim dhe Kinën, atje nga nisi gjithçka, pra nga Wuhani. Kina ka mbetur në ngrirje, po e quajmë kështu, në 83.853 persona të infektuar, por ndërkohë do të kemi sinjale mjaft domethënëse dhe nga shifrat e tjera. Në Kinë janë 4.636 jetë të humbura, ndërsa të shëruarit janë 77.799. Kjo ishte pasqyra dhe për Kinën dhe ne javim fund kështu kësaj rezume sa i takon në nivel global asaj se çfarë ka shkaktuar koronavirusi në të gjithë botën. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni special kushtuar koronavirusit, ndërkohë unë ju ftoj të ndiqni në mbyllje të këtij edicioni materialin për ndarje nga jeta të artistit, skenaristit dhe regjisorit Rikard Ljarja. Artisti ka kërkuar që të prehet në Shkodër, nga ku nisi udhëtimin e tij artistik. Përpara se ndajemi, kujtoj edhe faqen tonë të internetit, ku do të gjeni detaje nga zhvillimet kryesore. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Në një kohë të vështirë për ndarje, ai zgjodhi të largohej. Në qetësi si artisti që nuk kërkon të bëjë buj përveç se me punën e tij, Rikard Ljarja është ndarë nga jeta në moshën 77 vjeçare, në banesën e tij, pas një betejë disa mujore të izolimit. Regjisori, aktori dhe skenaristi që nuk fitoi dhe nuk u lakua për çmime formale të kinematografisë, ka lënë një pasuri aq të madhe në kulturën shqiptare, sa asnjë çmim i vulosur nga politika e institucionet nuk do të gdhente në kujtesën e të gjithëve karaktere si Deda në Rrugë të Bardha. Zakonisht ata njerëz që ikin edhe mbeten, nuk janë të zakonshëm. Një pjesë e njerëzve ikin dhe ngelen vetëm për të afërmit, familjarët e tyre. Kurse një pjesë tjetër si Riku ikën, po mbetet për të gjithë. Ka qenë periudhë tepër, po artisti i gjen mundësitë dhe forcat që t'jap atë më të mirën për publikun, edhe në atë kohë kemi marrë goxha mirë publikun me ato filmat. Kjo ikje e tij ishte akoma edhe më e trisht, për mendimin tim. Një figurë kaq e madhe do ishte gjithë publiku jashtë do të tërkiste. Po, sot kinematografia shqiptare ka humbur Dedën, një djalë, një burr të mbushur me dashuri për punën. Deda ende i përgjat rrugëve të ftohta për të rregulluar linjën telefonike, në mënyrë që njerëzit të uronin njëri tjetrin për vitin e ri. Rikard Ljarja u end gjithë jetën të realizonte produksione kinematografike që ne sot i ruajmë si thesare. Deda vdesi ngrirë në majtë të shtyllës duke luftuar me të ftohtin dhe motin e keq. Rikard Ljarja ndahet nga jeta në një kohë të vështirë, por duke lënë bashkë me Dedën edhe 10 karaktere artistik. Po puna e komisarit. Rikard Ljarja, shkodrani që nisi karrierën në skenën teatrale, kuptoi shpejt se kinematografia ishte fushë betejë e tij më e përshtatshme artistike. Aty ndërtoi gjithë jetën e tij. Aty u njoh me Marieta Larjen, një tjetër aktore të jashtëzakonshme që pa diskutim ka ndikuar në jetën e artistit modest që kohët e fundit, që prej daljes në pension, jepte vetëm këshilla, duke zgjedhur të tërhiqe me nder nga kinematografia, së cilës i kishte dhënë një pjesë të shpirtit të tij.